të respektuar shikues të televizionit Dilli dhe ju dëgjuar të Radio Kosova e Lirë. Jemi këtu në odën e Sadri Ukshalës, në Ujmir, dhe kemi ardhur për të zhvilluar një bisedë për jetën e tij, veprimtarinë e tij dhe kryesisht aktivitetin e tij të zhvilluar prej fëmirisë e deri në këtë moshë tani. Mi se ju gjetëm në odën e... Mirë se keni ardhur, ju falënderoj. Mirë se keni ardhur. Është me interes për ne të zbulojmë elemente të jetës, veprës tuaj, në përgjithësi të familjes tuaj, si një familje me bab, cilin është zhdukur, konsideruat i zhdukur, gjatë pas luftës së dytë botërore. Na tregohet fillim për familjen, për babën, për të afërmit, për tjertë, për fillim bisedës. Zëtë mi, qërë, qëka moj menë që kërë hu baba në qëtu e të masë, 3 vjeta pa 4 vjetë s'kina pas drejta me shku në vëtime nja. Asli, si familje e leqitën e përjashtume. Po, përjashtume. E di, vjen njën e gjallë dhe tjetër dheke, s'na kanë leo me shku. Kishëm qef. Nuk shumë qef me metë qashtu jashtë adina. Tha jo, sa s'lejo një me shku ati. Pse, tha dini punë në ju i vetë. Dhe po të punë ka qenë që kene qenë mikë me... Punë e babës. Pejtë babës, po. Edhe babadakit. E të një gjithë sa di kramë, sa ta shkuvë. Po, mizë që... Ma shkumë për jashtumë, me në dashtë, me në pa më sinë, po na... U që i në kanë bojka, di kemë punu të jo, kanë... Ka shpjesë të sanë të jo, se s'kem pasë... Parë me pushtetë. Po, tani për babën, kur keni mësu që është duk baba? Kur keni fillu me gjërmu me to, me ditë ku është ta? Keni fillu me... Keni pytë? Ky ka shku në rabetë, se mundë. Kam e pytë, ka do abedin e oka i Dragovilit, jem shku me vla me po djallë një motrës babës, së mund të qitë. Aj po në kënë shetërën të rëvikë. Kemi shku në ora 12, kishëm u këthin 4. Ku kemi më rinja ty, aj një ipi që akon së mund të shku ma mirë të punuë. E jërë mirë, në priti mirë, hajde dajte mi që shkini të kini. Hamë mirë, jem një sofë në e në armë të pa ty. Po, doj falë njësë, që ta shtapim sheli dugojnë, tha dhe shkojnë e tha atje. Ne i ka dhëmë, mos më një zgatë këtë punë, si kishëm punët me nëjë zëtëni. Ashtu më honi për juve. Ma në zëtë ishë në ledinë me nëjë se më randën dugojnë, në marë së kone. Një plakë me një hokë, ku është duke së tamë që ashtu ka 35 veqarë, a i plakën beshë këmëtare, tamën, buri, pljotë. O, për mirë dita më lëkë, thamë i lëkë, që shkine se është në dila, thë po, dha, o, që tu sa përrejnë, thamë. Ani mirë, thë, që shkine u vetë në tëmë. Ka hënë, thë, këta më lëkë, thë, djemë. A për dhe në oka, thë, këta e në të i mirët, djetë të dhajtë në nështë teme. Të i mirët, thë, po. A e panalë, panalë, bashkë të të. Vërë, thë, që kanë pas grinja, thë, të i mirët. Po të bëjbjen në zotën, që ka dushë. Gua e ti e ka fulë, s'kish pasë asë i buri. Bobë në këmë pasë gjokë shumë, po nuk o kohë i njëllë shumë, zëtë një e konë. E ku që ta këto fjallë që për i fletë? A Bedinoga i Dragovilit. A po? A Bedinoga i Dragovilit, a i shkomi gjithë një pa që e ka pasë ato. S'kish pasë asë i buri. Tha dhe, a i sufi dhe këtajnë, djelte që ati u dojë shtemë, e djelë të motër dojë së temë. Po, atë i mirë, të atë i mirë, po. Po, që shë ka posë bërëtha emni, na i bërë ju i mirët, unë e këmë thasësh. Ukë Sadria, tha, ukë Sadria, që ku këmë në gjitë gozhën. Ukë Sadria. A shë e këmë baba e mashtua, po. Ma lëkë bërë gabova, dhe mi të fola, dhe që shë shpuna, që shë hupë. Mas 27 vjetë. Gaboa, gaboa, e shka me boj, ma një këtë. A shmisë, a shka në thonë, një fjarë ka të nërë që 33 bone pa u zhvëllu. A e ka bërë mëzë në henësherë, sa shpohë, dhe. Sa shpohë, sa ki pa fura, kuna qelë, ka pjekin bukë fura ta, fura gjitë, sa shpohë. Fura qelë, sa konë. Fura qelë, sa qka hinë atë, sa gure, dronë, sa o kodë, o djekë, sa. E ma nej, kur gjëmë mund, kur asë një zënë. E këj muje që e stasha kënë këshillë, kjo komë një të ardhate tjesire,
si në bëjupi. A i shkon në stanit milicis, diska të punu, që e mund punë që e kanë jesir, i poa që dyky për komunizm. E për ka zënë të sejmë kohë të sinjonë, thamë sa, a i të ka vijedhe. E ja bedin e oga tha, kushan gjithë shkov dhe për pjeta ka dhonë deklerat. Edhe ka bo kjo shtarë, ka bo kjo shakësin mu. Kusha dalë për djere, që u dëkshin tha, a i mo tha një kokësivje. E baba ju i tha, shokër tha, e ka bo pasëm, tha në i thëmë, edhe i parë mjetë ja u ka që i kini marë në thamë ju. Po, bo, tha, ja kanë dhonë njerë, që me djeme që të dhishë i shajqë, shkoa, tha ju. Ta është me të ka dohë një, asë më syla. Asë më syla i këtu i katun i ofërdikon. Nga ton, i buqokit. Aj, që të plakën e këmëni. E kanë thirë me në deklaratë, kërë kanë dosh me qitë për erë, sa ka thaë ju. Po të bëjë bëjë zëtë një që ka të dosh. Në kërë i dërë, sa kanë orë. Te kanë gjithë me litë me morë, të në kapë thapytas, të kërë tjetëri. Korridor, sa që aty gjokit, për prak dhe shtë burri pusht. A hi, sa ku erë ata. Se i një gutë, nuk do të më gutë, këvi që kanë pas me vetë, dishka dhe se ku këta që kanë ditë. E të shi, që është të puna. Asë më syla. A kanë qenë edhe dikush tjetër me... Bob të me bob, me bob, po me bob që ujnë, ku i kanë marra, po ma vona, a kënë ndigjua në e për me smizve. Ja, për ndigju, kush. Kush i kanë përmenë zëtënit Bona Beqi, qka e di, di, qka se di, se di, një po të mëti. Kanë thonë një i Kjeves, një i Glarjeves. Ku është se në orë me në thonë, ku ka kanë gudzu, ma orë me thonë për ukën. Po, ka qenë. Ka kanë, s'kanë gudzu, kur heqë. E shku njën dhe ka vetë. E ka vetë, qështu bërë kumë një që e konë bëksët. O, da, shumë kujtohet mu. U, kësa drinë e kumë gjohtë. Ska dosh me hjenë, në edhe më rahatë. Ma vonë të ne kini zbulua, po, venin? Kur gjo, veç që i nëra vetë që i kanë qohë. Po, vetëm... Veç që i nëra vetë, ma në jetë në sanë. Konsiderohet i zhdukun, dhe me thonë, prej asë e kohë i zhdukun, dhe i satë, po. Ka pas edhe shumë rastë të tila zhdukun Kosovë gjatë kohës, gjatë 45, 46. Po. Jeni pjesë që kanë shku për Tivarë, disa jenë zhdukë, disa që në këty kur, pjesa tjetër për Sremë që kanë shku, edhe atje jenë vrajë, jenë zhdukë, edhe këtu kuptohet. Pastaj, në familje, si jeni gjenë familje? Ju keni qenë tri me familje? Një më dhjetë që në konën. Një më dhjetë, tre të dytën, një më dhjetë. E tjertë, lozën apo migjallara, ko e këtë pasje? Po, migjallara, po migjen nuk e kanë mund, së fare. Eqë, Allah në kanë morë një dytërën në Kjeve, kanë morë vetë një baba, ku ki baba? Qëli është lau, qëli? Zëqiri, i mori. Vështjave që mashtin pyta, ta e dishin që kanë mytë, po, në adi, e në mojë shumë e mytë. Bëllimet ka të dhe ka njerë, ka nona, njerë ka babë së tanë që të ke falë, di? Pa e kur gjahë e të avirë kanë. Se vishin qërë, bëllë bashkë mje, më kujtoj kuj ka thonë, ku a plaki? Qa di unë, sa ku a plakë, ku keni leo, sa ju, jo, ju e dini, sa. Në përdesëm ty, ja, zi gjonë, sa për tomë. Plakë që që keni morë, sa mos të kësujë, që ka që mandë i nuk di. A që shë në kanë leo me vëtuë, a në të bime, ja, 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 ishë për një tri vjetë. Po, ka qenë familje leqitën, e izolume prej misise, prej... Sa në partija, në pushteta, kërkun, heqë, heqë. Pas taj keni punu punë bujësi, jeni morë me bujësi dhe keni ngritë familjen. Po, vesh me bujësi që ajna morë. Në vitet 80 në Kosovë ka pas demonstrata në të konë, në vitin 1981 ka pas një levizje të përzithshme të shqiptarve me kërkes për më liru për Jugoslavisë, fillimisht me kriju një republikë, pas taj më bo shtetë e tjera. Që është pritë në atë kohë, që është e këndi pritë në atë kohë ato demonstratat që në zhvilluem? Unë e zëtëni këmë punu në klinë, si punëtër fizik, ndërtin dhe arri. I këmë po demonstratat. Po demonstratat që kua kije. Po, të im prejonës tonë të folë për vete, që është të një, që është të një, që është të një, demonstratat që një shkonë të bime që të. Shkënë në raj, në Prishtinë,
ma na tutti loro in spe. E ma noi ci siamo stanco già. Ma vonë pas vitit 1990-91, kur filloj, mor frymë pak ajo puna, menum që do të fitohet liria me dy gishta, me kërkesa, a i ke besu asoj kërkesën atë koha? A tu ka duk që është rrugë e drejtë që mune të pru lirin e rrugë? Që shumë është një. Ku e ishë vera, thotë bëjke, bëjshmë bjeshi. Që ashtu si në shpreje, ti mu liru Kosova. Po vetë su liruem. Ha? Nuk u liru vetë, u deshtë punë, u deshtë qëtër punë, me qëtër rrugë. Po. Pa përshit nuk bëhët. A të kujtohet a e konë vitin 1991, kërë në bojtë do aktivitete këtu, kërë keni posë shoke, meqe, djali e ju tjerte, që është kujtohet e a e periulla 1991, kërë është mojtë një mljedhje Levizë Popullore të Kosovës. I përmene ma herë disa emra që të kujtohen që kanë marë pjesë. Po, më zëtë një pashtë muna që kemi shku në përmledhje. Po? Po, të shenë ishin dy fazat. Një polë kanë qenë mledhje hapta, tjera të kanë qenë pëshefta. Po, të mëshefta të hapta të tonë në konë që të në tonë. Po? Ka posë. Përësitën. Po, ka posë të përësitën që kanë gusë ka përflitët. Po, që edhe i shku i ka kalzohet. Po. Unë e qitonë, që që ne kupë të këmë pasë, njështë e qërtyë. A vitë një onë, se dhe gjallë. Sa drejtë, sa shorë një, i vjetër është. I vazhën tonë, sa e du, si me pasë qitë mjotë, sa më vajtë temën, sa më shfanë një, e disha. Që aty se kupi mojnë që tonë. Një sa shkënë për pejë, ka dhënë tjetë shkënë për Prishtinë. Vërshë e zotë, sa dhe gjallë ajë. E, akonë shtire. Po, ma shkëm ditë mund gjithën më të sene. Po tani ma vonë, ju kanë arrestue, ju edhe familjarisht, kur ju kanë arrestue, kur ju kanë cilin ko, me këndë? Une, kënë arrestue, që tu jëmë ka me djallën, dytë. Me imejen, po, ty 15 ka morë e kupin. Edhe, këtu ku ka lënë një kërë, në jetë ushtima. I shku ka bon shku aeroplan të uuuu, i kom qurë e ljetat, pas njiva një këmbë. I shku ndarë të, po flasë në ashtë të sërbesh burë, së vjetë mërzinë ashtë. Ovde, kanë shku anë nej, e kanë shku nej për pjetë. Kënë nërë që të nuk ka pas dherë poshtë. I shku dhe për pjetë ati, i shku i karo, a i karo gryka të mota, kondak, a shkelmë. Kondak. Qëni dherën, tha? Kërë që e kejtë pajsera në klima, që në djerën e automatët, nuk e një manë, tha. Kënë në kënë manë, është gjallën e kamë. Që në gjallën, është i merin. Kënë i meri, është që kënë. Në një manë, fëkë. Mu më kanë qënë shpe. Po, a ki arme, është jo, së për flasë të tërbishtit. Tha, po të betë a ki arme, se i është takë fili qënë. Ashtë po thëmë s'kanë. Mu më kanë qënë shpe, si kanë ngotë familjë. Asë të kanë thysen, asë të kanë shau gjonkeq, a me hadakat, së kanë njokur gjon. Të shëtë këshin e rehen që konet, shkën do me mi rëvullin. Qëli ka qenë ajë? Ajë Selinjo, dekë. A, po. E, djallë në vëdhatë të dajë, dekë e kanë morë. Kërë në dërë në kanë lije me gjithë, djallë dërë për dhore, edhe të në tjetër kërë. Unë e me vëtë që nënë kjevë, në milicivë, në dërë me në qunë klinë, me në dhe zhu. Kërë kemë kaluë në drinët, në klinë përpej, po thëtë njënë i grahë këkiret, këtër njënë me mu. Vështë i deri shkona i ati, për parët, dhe më thonë që dy, njënë e njënë për mshelë, asë shkësha menu me dole, asë fiqë. Po i thëtë ati, a i pari, i në po tha, a sasë djemi ki, thashtë tre, ku i ki, ashtë i modhe, nuk di gjanë, ku nga i treti është nërvegji. Tha i dyti, thash që kërë. A kërë në shku, thash, nuk e di, thash. Kërë i modhe i pramë më ka të treni. Po, thash po, më ka i shko, thash, më këko. Qa i shko të bon, thash kërë që, qa kërë bërë dhjore, asë një shanë. A në kërë thash, thash trenën të në rëshin këtu. Thash, a hybë në trenë ka shku për peja, për klinë, a për fushë, thash nuk e di. Thash, nuk e di.
atëherë e kanë morë, më kanë qunë në shpi. E kanë hadha kohët, kërë që s'ka kur gjo. Tha, ajde, më kjerë. Kënë shku të drini, po i thëtë, a i shëferi këti, i në konë në filen vend, tha me gjuë, po në deshtoj, tha, di sërbisht, a i për ukën e kishë. Po, këto që s'ka në e... Ukën që, ata ukën e këshin pas po, që të në thoshë. A komo së teqë, thash, po. E ku më thash, nuk e di, thash, pram të treni e këm po. Apo dhe si të, të mishtë. Dhe zinë mutërn, në gratë qikën, dojtë në kostertë atë në nërnikë, edhe ma shkurt, s'kan gjithë kur gjo hitë. Kënë e shko atje, ungjë. A e nërë, nej, që shë ki hemë, thash të dhe, bëjemë, shalion, baba u, kua baba, thash të dhekë. Se këmë përmenë që hupë. A nëna, thash zode, pej kohaj, thash pej kostertë. Kënë është e, thash të dhekë. Grunë ka e ki, thash gjërëvikë. Kënë është, thash e filen në shri, se fazisë. A ka babën gjallë dhjo, thash nënë e kishë, thash ju. Se ka ju, ndekë ata, me thonë Shqipni, atë që ti pasë kërojtë. Atërë e kanë ishtë. Nënë të vikin, 6 ora, në markën pyqe, të këtër ti në 12 ditës. Vike ti të pej 12 dhe në 6 në shumë. Dhe qërë është një të shpilomë. E qëka pyqen ma shumë, për ukën apo për... Për ukën? Po. Ku ka shkuar, ku ka pas lidhjet. Po, të kush kanaj, të kush ka shkuar. Ej, ka përmendo. Dej ka përmend, po shë zotëm, si këm gjohë, ta qenë ko këto. Po, natërish. Dej këm gjohë, po dhe si këm gjohë. Se... Inja, të pasinë... Ata e kanë ditë, e kanë ditë që është mojë një mlidhe, dhe kanë ditë ku që ka qenë, po ka qenë, kanë kërku që ditë. Po, po, dhe shpo, dhe shpo, dhe shka tjetër, shka ju ka interesuar. Qysh nuk e din, tha ti, qysh nuk e din. I këm thonë, zëtë një. Tha, ku këni ti, pasha që djale tjetë. Ku këni, tha shti, punëtor fizik, ne pismen i politikan, ja. Ati jau ki botë mëshme me mojë mlidhe. Se i kanë relet ata, o da ju te... I ke ruë, i ke... Po, dhe qashtu ishë atjo. Mirë po, një Mustafa Redenici, një avokat, shanë që shka punë ati, ku gjojqë. Asë një shanë. E sove të një, sove ju kanë morë në burgë? 4 muë e gjysë në pejë këmë nëjë. Po? 3 herë në gjëgjë. 4 herë në gjëgjë që prejmë Prishtinë. Mu, Ali Laqin, Ali Esare ka që avokatin e vetë edhe djallin. Tha, a majtë, a sa majtë, shqipë, shkau. Ash, nuk o majtë. Tha, djallë të majtë në vjetë, tha, ty kishë deklaratën të me, a po. Të shi, ma shkurt, të dojtë kanë vjetë, kanë vjetë të edmëtët, kanë vjetë kamase. Qëtu, zëtëni, dy javë ditën, që më konë, burgi më konë, vish marishti thënë shpatë. Që ka nëjë milicia me tërbija, kështë tërbija të nëftës. Ka nëjë të këshirë, mos të pavje një uka. Mi pa dalë që në ta sa më sesh më shpje, dalëshin për me i po që në kohës kënë mos delë kënë se që ku jena. A dhe ka posë edhe shqiptara si. Po. E ku e ke mojtë burgën ma shumë, cilin burgë ke zënë? Ku me në Smërkëvejnës. Në fillim peja, po? Po, në fillim po, një 4 muë gjysh në vetëmi, 64 ditë kom nëjë në vetëmi, vëqë një sëngjerë, një qjeve pa e sakë, që aty, së kur qështu. Që aty një kohënës, një legend, edhe heqë. Ma vonë të një kanë ndërgunë së Mërkovnica, po? Po, në kanë shumë një 3-4 muë në brojtën Ljeri, atër më ka arë më shku në borgë dhe më shku në Smërkovnica. Po, të i sashtë bojë, për të poqeshëm vendimi ju kanë bojtë. Po, po. A, për të mundonë, po qka një amë mundonë mu? Që ajë që i shkonë zëtë një jabanëgji, për mjë ato që kështë, ke i loshin djerë qëllë, djerë në qëllë, se ke, më sëmshel djerën se po vjera, po e për mëni që apo më vetë kjo, a për ato më sëfahim, da që fahim i që. Dhëmë, dyherë më kanë qënë atë në shvital, avokate, sa dhe krahën e thyme ka, edhe s'ka pasë argument me qitas, dokumentat e në atë, po që që ku morë. Tha... Dekon, kush ka qenë për familjes tjetër që ju kanë morë në të kuaj? Kanë morë dhe dekon tjetër e vetëm ty? Jo, ja, vesh mu me djallë. Vetëm ty me djallë, po. Vesh mu me djallë, po. Eh! Aj që ishë kryesor, aj shkoj e banëgji.
on i tom vetmu. Peci e orta je to narata. Peci e orta je to na se vet, je se radi ovda, po punot, po tak čerken, gojke vete, i tešnje. Viš ko hi, oči je djera pak. Tam se viš, ko hi ni letra, sa to pak. O, vidite kamo letra. E kak si. Sa ti tebe, čak i sa Jakub Krasnici sa šmeke. Či šmeke, sa šmeke kom. Tam džovčíka, tě, jak je lán, čká, tak číken jak no. A džovčíka fakultetnu, tak živo, tak už se dět půjde. A kam mor, tak po kůnčitko. Tak a posta dorsem, i gronke, pije, sen, a šasný sen, tak jen koní, v katr pesmet bět, kušou ko kruš, tak vyčen džovne, dokin džata. Kin konšum, si kruš, mus mojn menke. Ta, čau kičíta me pijete. Që të besah me ta. Ashtë dy cingore një kape. Qa qa, shta shta? Tha dy cingore një kape. Ka sho. Oh. Pe që arë, tha kështu, kështu, ja ka bon bashkë qaj që më ka bon qatë ditë. Katëri këm posë, dy tri të përpara më kanë re. Të shimo ju. A, ta ma djetë, ma të pjekë. E tha, pe që arë, tha, a për një tha qave ka kështu, qka ja ka bon? Dhe me qishë qashtu. Po dhupo tha, fuel tha, të me obiqaj tha. Ka ke obiqaj dhe, dobro. Ti me rrehe veç, a dete kanë dy cingore dhe i kope. A tërë ma shkot, të ka thjenë telefon, 4-6 ditë. A shto, të tërë polit, të të burgos poshtë. Shkallë të poshtë, për jo. Rruje sa mos bjenë, se rruje se pëtë pështënë për gjotë, jo, jo. Eh, ka më ka ku mor bukën kjo i shoh i bon brum gardionim ka po mas një pas dalë një ove ça kiti ndor mon shalter ti shfishë pe kushë kështu sa ku e mor çeto pe çao këto pse se lemu ça mu lemu har ku lemu lemu za zam shin bodham te kemi lemu ne se sa vaj dal ku mbi pasha zot të çerburi bot Mos pa qa po dy krete thy me sytë mi. Mos po shërëm temin gjallë shëtë teme. Ja bëti doktor me ka të të tari, atë nalti. Ja se ki kratë. Ku hina une, që të dojnë qështu? Ja ku qitë qështu. Tak, shkina, shqiptare, tak, ja kështu, ma e qështu, ma e qështu, shrak. A i shkon një bujari, i shkon një teknik. Tha, Ash buja, bre. E kanë fotografu duar, po, po, në mështë të thyme, po. Po, po. Ash buja, sa sa dresa të thyme, ki duar, sa vishë, jo, jo, qa që shtire. E, kërë më shku, ma të parë, që kështë të taru, pe i burgit në altë poshtë, më kanë qohë të mjeki, i shko mjeki civil, të isha civile. Po. Ku shok kjo, sa? Kjo, sa sa dreshala. Sa pun me pështopi ty një vetë me veti. Sa dresa shorna, thonë jam mjeki. A ki varë, plagën, tropan, koka, ka shi, jo, s'kam. Ja ku mboj qështë, dohëve dhe kam tash, gojtë e poshtë. Vada një dyhe më karapë, ndra të jofët. Edhe i heshtë në gjëksë, por ka dytë natës. Tha, a ki e thash jo. Po sa zotën zëtë një ka pasi, ja ka lypi kokër burgosi, po më dhamë dhamë me kryshja ka. Katër të kokra mu që mi sigurë ke. A ko, tha ko. Tha dhe këte filonë shko mërë, adi, për me i piju në to, sanë. E, qështë të shi, hajtë. Po. Ta një kërë i liru për burgu, ta të kanë morë ma, të kanë morë në jetime, ma si e liru për i burgu, nuk kanë orë ma. Mu së më kartjerë, këto, po, gjallin, po. Mu, ja. Ja, ja, ja. E, Ku e mësu që më tha referenti sa drejt, tha ki kry me nërë me faqe të barë, shko, drejtori, tha ti ka falë 5 ditë të dinë, tha ti vepër në tonë. Sa zotën tre në konë qasi. Tha lemro se ne që jëmë atje, ty të lypen e fënë ku është. Ko shkova në milicinë të linë, a shko minis para dhe të formë me dhe shkijunë, i gjafë shko me, e bra, ku po shkanë, a shko më lezën, bjerë ka, pa ka ka morë ka kësirë, a një atje. E kanë marë, kanë qëllë. Mrana e këshyrëshin, tonë e këshyrë mu.
Ska ki bon vë atë kështu. Po ska ku, s'mbo ku jo. Se jo edhe jo gjithë. E deken mi pas bon. Tha, ka thirë në telefon, më se bërë tha jërë. Vishë ka thonë bërë, 7 numër atje. Jumë shkosë dhe këmë qëllë. Pa e qëllë dhejë në mirë, pa e më qëllë dhejë në mirë, do se u kësallë, do se shko mi këto. Ha, po meshke ka pasë anë lejtë shikë, këmë në një. Në gjofë ka që dhe glinësë. Mirë tha, po flasë të shqipë, ti burin baske për vëtë. Qo bon dhe të tishtë, të dëgo diko tebe. I këmë thonë dhe të një. Tha shkallin nërë që pëmë vetë një. Onda, tri herë këmë po tha sotë në pej, njerë në Prishtinë, tha që këmë lutë gjikacit, qitë me i dishmitora, si një argument, pa shë zotën s'ki rani. O kësi ka këshirë dhe djeta, majkë mu e benë, se shë të drardi, mi tha që shë zotër, ata në toë kanë po, unë i këmë ha ju. Me qëllim për të nxjerruar bisedën për aktivitetin datorë të familjes Shale të Ymirit, pas prononcimeve dhe fjalëve që dha babai i familjes Sadriu, në vazhdim të emisionit do të flasim edhe me djalin e tij, veprimtarin e njohur i lëvizjes kombëtare, Uk Sadri Shalen. Mirë se erdhët Uk në bisedë në studion e të familjes. Mirë se gjeta, ju falënderit që keni gjithë kohë me ardhur. Je pjesëtoj një familje që ka qenë ndjekur nga pushteti, naturisht ndjekur për arsyet e veprimtarisë në aspektin kombëtar dhe keni përjetuar një, të themi, një periudhë gjatë kohore duke qenë ndjekur ju, pastaj babai, vëllezërit e miqtë të tjerë. Çka do të veçosh në këtë rast për fillim prej kur keni filluar aktivitetin ilegal është quaj përpore aktiviteti i fshehtë i levizis në përgjithsi. Unë e kam linë në vitin 1958, në muajnë pril, në atë vit që kur është burgusë edhe Adem dhe Maci. Si qdo familje shqiptarë që ka qenë në tërtura, në dhunë, në presion, edhe foti familjes tonë nuk ka ndryshu për i tjera familje. Kisha me vequ shtu, për herë parë që më kujtuat diçka e dhimshme, kujtuat vitit 62, kur doja jim nga një Hysen Berishën, e kanë u të batë dhëndshëm e ka dytëru me dalë në Shqipni. Kujtuat si kur sëdë atë natë ka që fjallë prej Prizrenit, i ka që fjallë nonës, në qofë se vjen një sërderin me nxes herët, unë jom këtu, në qofë se nuk vjen herët, unë mu do të më pratjelin dhëndshëm, u të batë për Shqipëri. Edhe jena që me Agjën Zëqirin edhe me nonën, me qenë se babaj Sadriu ishte në punë në Sloveni. Kemi shku me tren, kur kemi rritë, dikun ka në gjasht në nxes, ishte acari ftoft, kishte pak burë, po ishte acari ftoft. Unë si thmi i vogël që isha, kur shkum të ura e Prizrenit, ishte një fura të jofër, edhe unë duke qajt nga të ftoftit, ka dollë furagjiu me hudhë shprushin, hinin. Edhe kur më ka dëgju mu të qojt, thë hadë hini mran edhe letë nëzhet këj thmiu pak. Jena hini mran edhe kur kem nejt pak, edhe kena dollë, kena shku për në rrugë në shkoj këtë. Se në menë gjësheret, një orë me maheret, e këshin për cilë dhënë shëndojnë. E kanë për cilë dojnë edhe nonën e dojsë, e për fatë keqë, kam mjetë vetëm gruja dojsë, e cila kam i të shpatëzën, dhe pas 2-3 mush ka linë një vojzë. Edhe kështu fillën peripetia. Unë më kujtohet si thmi... Pse e dërgu në dhënë shema ishte në Shqipëri, për mënej? Jo... Ka qenë shtetas i Shqipërisë? Jo, jo, familja Sadi Krambe djetë si familja dhëtore, ata një ku kanë jetu në Shqipëri, tani kanë një në këthy këtu, edhe tani kanë detyru, atje, kanë detyru më shku, tani më kujtuat një rast, kur isha i vogën, më tha babaj, tha shko, tha të shqiturë, tha vlima një pëqet dohen. Kur shkua para shkollës, ishte një policë rrugja, ka po, thamni një shko, bish, ftyr bishe, me një policjetër e sëllëmëshin një djallë të ri,
me plisë të bërë, deris, e rranë deri sa për gjakën. Kujtuat si rast në kamit në trungë, si për kujtimi keqë. Këtu ka pos njerës të mirë, është e dhimshme, deri sa nuk për ndëgjej prej kërkuj, nuk e përmen atë njeri. A njeri e konë me vlerat më lakëm të are. Unë jëmë konë fëmi i vogël, jëmë konë klasë të porës ose dytë, e konë Al Ibrahimi, kërkush se përmen. E konë Al Ibrahimi në pritje të dera shkollës. Edhe nësë i thmi të vogël që ishëm, kur dishëm për shkollës, a i në pritje të dera. Edhe në pytë ka edhe një flamurin. Për nësë i thmi që ishëm, nuk e dishëm që ka flamuri. Edhe në thejke flamuri ju e nështë kuqezi, flamuri i Skanderbeut. Flamuri që kem amanet për i Skanderbeut. Na jem shqiptar, thejke. Na thejke jem shqiptar, na jem duhet bashkuar me Shqipëri. Bile thejke, shpejt do të cilirohet Kosova, edhe komandon të jo një përgjithshëm shokun vërë Hoxha do të vjen këtu, e unë do të i raportoj që shokun vërë Kosova u shliru. Ka qenë një njeri me vlerat më vakëm të are. Martuj vojza e Ahmet Alis, këtu një kushëri, ishte 6 tetori, dita e lejimit flamurit. Një kushëri, kështë po flamurin, të mojtë flamurin, kështë zi fshet. Edhe, a ditë që është leju flamuri, ma si që për cilë i ke vojza e kushërinit Zela Ahmet Alis, i shku kushërinit Avdil Zeka edhe e ka venduat në majet një lisit atje, edhe ishë diqka besushme. Kem shku aty, jena siel aty, kena nejt rrëth flamurit, edhe ndërku ka ordha leju, Al Ibrahimi. Kur ka ordha Ibrahimi, ka ordha i pintë dras. Edhe vinte du bon levizje sa ne i sot ne ku përdojt. Kur ka po flamurin, ka hybë në lisë së kulmonca. Për kopa tje, e ka morë flamurin, e ka puth, o lëshu të pusht, e ka përshëndet me grusht, edhe tha në qofë se në gjoni që ka vdek Al Ibrahimi, më së vajtëni, tha. Se Al Ibrahimi vetë që ditë e ka pritë me valu flamurin ku që zi. Shqiptar në trojët të una. Edhe ndërkua ka nërë dhe disa dasmur tjerë, një fshoti tjetër, kalimtar, ata jenë konë me flamur dhënë që më të sërbis. Kërë nërë të drejt me këtë rrugën të unë, e kanë po flamurin atje të valu për milis, jenë nërë, nuk levizhin, nuk ju beseshin synëve të vetë, a është të mundshme. Edhe pas një 2-3 minutash, Salih Krasniqi, Salih Bajrami, Rapsodi, edhe Feriz Krasniqi, Rapsodet, ju kanë hypa të larve, edhe jenë në ordhë. Unë qatë vrap të kuajve e kom po visë filmat Skanderbeut. Në shaj respekti që e kanë bo. E ishte ditë madhështore, e ishte ditë gëzimi kështu. Flitë tani që do të organizohen demonstratat e flitej për Fazli Grejqeftin, flitej për drejta matë shumë të me posë drejta tonë, si i kanë gjithë popuj tjerë, flitej edhe për Bacin Adem, që ishte në burg, tani u liru, tani prapu dënu, në shkollën e mesme në klinë, në gjimnaz Lojë Gërakurë. Tu e keni kryer 4 vjeqare, në ka posë 4 vjeqare këtu në Ujmirë. 8 vjeqare. 8 vjeqare. Po, e kom posë një mësus se Digashi, e ko shumë bërri mirë, ko shumë mësus i mirë, në mësënte me përkushtimin matë madhë. Me përfundimin e shkollës fillore, më registru në gjimnazë në klinë. Nuk e dija zvetë atje me disa shoke bisedonim që atëherë. Nuk e dija zvetë pëse bisedonim, a këshim dëshirë, por e bisedonim që Jugoslavia dhe të shpërbëhet. Edhe bisedë mas bisedë e gjeta Ramonin Gjarpit e Gjokut. Bacit Adem, e këmë ledu. Tani këmë ledu edhe Lauta Malsis. Në fund, në 77-ën e këmë shku ushtarë. Cilin vend kënë qërë ushtarë? Im kënë të vend Lindja e Drazh Mihajlit. Krye Qetnikot, me fond bëtënore. Këmë shku në fund të majtë. Ka qenë një vit në të kohë është të je? Ja, 15 muaj. Ishte 15 muaj. Kom shku atje regullat që shërdasht,
Po nuk unë çka më intereson që për vetë më aktiv më aftësu më shumë ushtarakisht. Ajo më intereson që. Po ka pas edhe provokime shumë të mëdha. Po ndaj shqiptarëve ka pas provokime. Edhe ndërkohë i erdha unë mas një 4-5 muaj i erdha në pushim. Kur i erdha i mora gazetë, mora librin e Hasan Prishtinës, që e ke shprum baba për Shqipnijë në vitën e 71. Edhe Ramonin lumi i vdekur të Jakov Zodës. Shkova atje në kazen, kur hyna, në mromje le desha librin. Ka qenë një oficer i sigurimit, kapitan Dushan Karnia Ishi, a i na për cilke. Edhe një natë, dikon mas 10 natës, ishte dera pak e hapun. Edhe unë isha të i ledu librin e Hasan Prishtinës. Edhe sa kom hetu atë që po vjen, unë jëmë paracit gjohet se po flejë edhe kom lonë librin aty, të jasë të oku. Edhe në shtorë dhaj, kështu në njërë heshtas. Edhe ka dhe dole, ka morë librin me majtë gjishtave. E largu 2-3 hapa, edhe ka qelë aty ku është hota etnike e të rëjë shqiptare. E më këshyrë ke mua, apo hetoj, unë isha qutë, unë hetesha, unë gjohet se po flejë. Ai prap e ledzejke më shikoj, e ledzejke jo shumë, edhe ma, e la librin aty dhe dul heshtas, shkoj. Na qunë, o konë mujtë e tërë, 77-ës. Na qunë në Ravnagorë. Ravnagorë është vendinja e Draža Mihajlovicit. Është 28 km prej Qaqaukut. Kemë pas shokë shqiptarë prej Gostivorit, prej Shkupit, prej Ostrusit, Te Ulqini, kem pos Pekline, prej Podujeve. Ishte një serb provokator shumë i madh, i Vukovarit, a i provokoj ka shumë. Edhe, her pas herë, edhe ndes gëtë, o ku një loj me gishta kështu, me lu, me letra, me shni letrat edhe me djegë, po këpëtan? Edhe diso herë, boni me mu në thash, unë nuk jëmë interesun me hinë të lojna. A i si prej notit tam, një herë, unë nga trumë, keq, u grushtumë, dëtër herë u grushtumë. Kur në qunë, në ravë në gurë, të shpia Draža Mihajlit, dy ditë pa e kry ato ushtrime, ushtrime të randa, dikun 30 km me hithë, me ato një furë, me atë pishën e rënë, edhe i lodhë një dërmun, sa ullë më përshu, ullën gjithë dhe shtartë, më kishë panëzon gjumi, edhe kërë në të gjaj, djegën e durve. Edhe me njëherë më ka dhalë gjumi, pishët disa pëqeshën. Edhe jem që, si këmë thonë kur gjë, veç i këmë rashke e lëmatina, edhe u përgjahaj. Aje kopi automatikun. Edhe nëjnë e kopi në automatik tina. Aje drejtë mu, në drejtë ati. Edhe ndërkohë foti që ka shkrep në herë automatiku. Se të shkrep ke pushtë, boj, masakër boj. Edhe ja këmë jekë automatikun, ka në ordhë oficirët, ka në ordhë ushtarëtë, më kanë sulmu, më kanë tërhjekë armën, edhe ndërkohë e kanë ndërgu, me njëherë telegramin e kanë ndërgu babës. Këtu në i mirë. Këtu e konë, në post ka punu Mark, një dëbërdullit, Mark... Nëse, një postjerë me emri Marko. Postjerë, Marko, edhe a i ja jepë telegramin, ja jepë telegramin babës, edhe i thëtë, është shumë është gjendë më shku. Po unë sa dhe di që akon mujtë e tërë, po nuk e di as datën, as ditën. Po e di që... Jo, e di që akon nata Bajramit. Edhe të nesëm e në 7 ora, është lejmu në kazermë, në 8 ora kam rrinë në Ravnagorë atje. Më kanë dhe në 3 muaj, dhe më thonë ma... Nuk këm pasë drejtë fare, me armë kur mësë këm pasë, bëjnë. 3 muaj, në qunë tjetër në tjetër kazermë, me drejta shumë të kufizuna, e atë shkavën e Vukovarit e qunë një tjetër qytetë, ngërë një Milanovë. Kënë lërgu prej vetë. Po. Edhe, kur u ktheva, e kreva ushtrinë, isha i ri, kisha qef me gjithë punë, me punu dikun, kishte shumë vështështitë, në latë, si dhe mbasë shqiptartë. Nuk kish venë për punë, venë punë për shqiptarë. Shkum në Maltezi me punu me babën, 79, erdhëm 3 javë punu ma tje, erdhëm këtu ishtë mujtë e tërë.
Erdhi trupa teatrit mi gjeni nga Shkodra. Edhe unë nga vulleti madh që kisha për Shqipëri, shkova hyna në koncert, edhe kur hyna në koncert, dhe mora biletën edhe shkova në rendin e dytë. Atje kry isha në rendin e dytë, karrika 3 ose 4. Edhe kur fillon koncertin, ka qenë Big Ndoja, Shqytria Lushi, Violeta Zefi, Serafin Fanko, Nrek Luca. Edhe filloj koncerti, filloj këngën të Fikqongës. Shqytria Lushi. Ishte këtu afër meje, ishte njëri i komunës këtu. Edhe ndërkohë ka ardhë Vajza Iqi, një shko i Dushit. Ai ka ardhë, ka metë në komë aty. Njoni aty që ishë afër meje, u quja Lëshajrë Karikën. Ati ishka. Edhe kur ardhaj, unë nga vulleti ma, nga dëshira ma, dhe unë bërtit që Shqipëria, ai dhe i kemi u tërbu. Pse unë për bëjë ashtu, pse për... Për shprejesh me emocionin. Edhe u kryi koncerti, mas 4 muve, ai u zëllë kryetar. Vajza Iqi. Edhe unë isha rilë, kërkoj shapun, ku më shku në Malzi, qka me bon. Edhe një ditë po më thujnë, sa du të më shku, shkojnë sa në te kryetari më shku. Lëpun. Po sa shte shkau më shku, qësh më shku të shkau? Po sa shkot, sa se nuk të, aj nuk të punësën, po veç me të majnë në listër. Edhe sa kom hyjnë mrena, a me një herë ju kom kujtu kush jam bënë. Edhe me një herë, edhe se hina në njërë aragonë të kështu, kush jeti, që për dënë thëtë? Sa shumë një me interesun për punë, ta s'ka punë. Vecë që së më thëjke ti ke brëharit për Shqipëri, shkoti e ka punë bëllë. Edhe fjallë ma fjallë unë atërumë shumë keqë. Edhe i thashtë tije anti-shqiptarë. Gjithë këtë bitetën dhe gjënte, Kuel Smoka, kryetar i shoqatës luftetore, të luftës dytë botërore. Edhe kur i thashtë unë ati i nevojës, thashtë tije anti-shqiptarë, po më thëta i thashtë, djonë thaj kuna jetër me ty s'kom kur gjënë. Sa e nuk dike kur gjënë, ku është qëllimi, ku është dhe na fila. Edhe, sa po i kuna i e, ka i e, thash, po nalun me ty s'kom kërgjë, thash, me këto kom punë. Edhe unë atë rumë keqë me vojnë, kër i thash edhe i herë antirësiptor e murë telefonin. Tha jo, thonë i stash, tha i thrasë policinë, edhe disha që më burgosin edhe dole e për plasë atë dirën, e të dollë, i kishtë e thonë, të dollë, a i për të jeri mjeke, se me djallë të jemë konë një klasë. Edhe a i ju të regonë se kush jam unë. Një ditë ishtë taku kulla, me babën edhe kishtë thonë mëra i djallë ju, o si jelë kesh me kryetorin, se pëse, së shtarë, se s'kallon gjopë a i thonë, se që i ka thonë, se ka thonë jetë të antishqiptarë, se për një dhe si pas ka thonë, që arë nuk është. Edhe dollon për e tytë, 80 në disë, disë tita. Edhe një mujë mas vdekjes titës, mërë në thiri më shku më lemru në polici. Na furnizun me uniform policore, rezervë, edhe një javë, do më thonë në 81-shën, në shkurt 81-shës, kom fillu punën në Kosova Trans. Sa fillova punën në Kosova Trans, erdi Milajm Zejka. Nuk e kom njoftë, masani e kom njoftë, hini në stacion aty, po më veta, kush është këj, për fotografi titës. Këj është në zonët Milajimi, unë co kësha fillu punën, e këshyra kështu me me... në farë njëre, me i venjerim, thashe këj... nuk... thashe... që po dënë? Tha, pëse s'pëhje fotografi në tina? Unë rejshë titën, po... nuk e di sa është provokim, a kush është ai? Po, pa ndjo ftyrën zë. Po, edhe thash unë as nuk e kam vendos, as nuk e hiqi. Edhe dul shkoj e kuptova që ishte komi Lajm Zeka. Edhe mas një javë kanë ardh fillu në matrotat. 11 mars 81-shën. At not kanë ardh një patrull policore, edhe më than merr uniformën, ishte në mbrëmje diku në kan 6, në 7 mbrëmje. Merr uniformën dhe më ardh mu armatus, edhe mu aktivizu se situata shumë e keqe. Shkum na me sa di kasumin me atë policin që ishë ardhë, shkum të stacioni i trenit në i mirë këtu,
Një patrull tjetër ke shku në ato nujt, në thujmë, në ato në lumit të Milakt, i kanë morë cënë Milokun dhe hisën në rocin. Ndërku në atë prit, e ndëgjën një fjorë, një kongë sërbisht. Kongën kush thëtë që Sërbija është e vogël. Në këtë në tuë nuk ka pas 5-7 sërbë. Edhe anej ndëgjën një kongë që po thëtë këtu është veni Sërbisë, këtu është Sërbija, këtu është veni Rusisë. Shkum në ku shkojmë, shkojmë, dan balaj. Një kriminel. I njërë. Edhe himna aty, a i theke, pinjë ishë bënë drasë, a theke këtu veqërusi, se këtu për shqiptarë nuk o venë, na munë, na qunë, na aktivizunë, edhe atë natë na kanë shpërndarë në për teren. Shku ishin parola, regullisht. Në Kjeve, në Caralloke, në Sferke, në Rigjeve, me të modhe fillun më shku parolat. Edhe une, fillova me kuptu dëllaverit, me provokimet e tyne. Punova një natë natën, të njësërme në kishat lirë. Erdha, ku shkohet njësërme me tren, kishin shpërthuj demonstrata në Kijev, me student, me profesore, me nëzonsa. Shkohet me tren, kur zbritan nga treni, e kishin përësit një provokator, një polic, që ka përmenojnë, që ka përthamonë. Dole, sa zbriton për trenit, dole jaj për trenit, për regullon kapelen, për nëzirë për qetën e duhonit, për nëzirë shkrepsen, dhe për të mësu gota, ku për shkon? Thash, kom shkon dhe tyrë, thash, nuk kom ku. Nalë, thash, kojnë bashka, je për kofës, thash, ju. Edhe aj njërë provoku se për mëve, thash, a njëzëm syllën. Thash, jo, nuk e një. Unë kisha kontakte me Bilal Grizion. E kisha ndëgju shumë fjallë të mjëra për Azemin. Thash, nuk e një. Tha, prom, tha, e kanë arrestu me disa nëzëns. Nëzëns, tha, i kanë shu, tha, Azemin, tha, e kanë qu sëtë herët me nëgjes, tha, nuk dhjetë apështën, tha, në qëfar gjendje kanë tërturu. Edhe kuptove që ajo është provokim. Ashtu edhe kishtë ndodhur. Ashtu edhe kishtë ndodhur. Ka posë provokimet lojlëshme. Unë në bojshë a gazetën Rilindja, në gazetën Rilindja ka posë vetëm dënime kundër Kosovës Republikë, kundër protestave, kundër studentëve, kundër punëtorëve, zdo gjotë që në shqiptare. Ndërku që në mes të gazetës Rilindja, e bojshë a gazetën Ilegale Liria, Bashkimi, edhe gazetën Zëri Kosovës. Isha një ditë në qytetë, duke të rupura asaj dhe e shërë një gjohë, a ishte mjek në vërtit, me profesion ishte mjek, një fëmi përdore. Edhe, a i fëmi a 4-5 vjeqare për qante. Unë nga kurrisht, e vise pyta rasishtar, për pëse për konë këtë fëmi, a i për që diu në altë këshyri në dy jontë, edhe e siguraj të rejni që sështë askush. Tha kjo dhe për qante, pëse se po e kërkon Republikë. Unë e disha që është mjek, ma të tjesë disha për ta. Po balë, nuk mujta pa u duru, thash në qohë se e kërkojnë edhe kjo thmi Republikë, nuk kem qarë pa e pletot dëshirën. Edhe janin si po qeshaj, a ishte doktor Sabit Bajqinovci. Ka pos lej provokimesh, ka pos për cilje. Aty ku rrishim jashtërorit zyrtarë, A konë si kazermë, jenë a konë një 40 policë e 50 ushtarë. Ka pas policë shtu të kja Kosovë, kanë qenë krejtë? Po, krejtë tu. Tani ma vonë një nërë, ma vonë kanë pasarë dhe ta. Edhe një ditë, unë e regullisht e bashkë a gazetën në Rilindja. Një ditë ishte duke rashi, ishte dikun muj, korrekt gushtë. E mura kapil, mura paltën, dola jashtë, Vëndosa ka pollin, shtina dur në gjepa, edhe na kem posë si detyrim, e kem posë me posë një blok për shënime edhe një stilograf. Me shënun, që ka do të qesh edhe me raportu. E shtim dur në gjepa, kur këshyri, nuk është blok e jam heq. Edhe bashk, më boni koreshti, më boni për shtypje, thash, ku në mund më koki. A i shkoni Selman Hoxhës, a i shkoni komandant i joni. Edhe, thash, hajtë të këshyri që ka përshkru në ta.
Po nuk u nola aty, nuk ish normale, atër tjera e rëthonin honë, edhe dule shkove në vecej, mrapa. Edhe kur është fletaj pëj fillimi, dhe në barim, u kshola, u kshola, u kshola. Filën veni, filën dote, filën personi, me krejt trenimet sakta. Edhe mora, isha në vecej, mora lëshova poshtë atje. Rao atje poshtë, shkove vjera prapë, Vindjaku në vend ku e mura, mura tjetër në Vindjak ishko një jemi, edhe shkova në qytet. Kur u ktheva, ai i kishë bon ren, resht i kishë bon polis edhe kërcnuhi, kush e ka pas Vindjaku në temë. Edhe vike dhe ofër meje, me hetua për diju në diska. Unë para qeta që s'po di kur gja. Ka pas provokimet lëllëshme. A konë një gëllëbri bo që a konë qetnik. Ai të menu që e kom gazetën. Gazeti legale, mrena në rilinge, edhe ishën para pak pa e marrë detyren, ka në tjetë me në gjithë, para stacionit policuar, po më thetë ta, a me përta qëtë gazetë. Tha shpëse? Tha kanë lutë gjithë dhe partizani me zvezën, edhe tha po du me qyrë vest tabelin. Unë e disha për kur qëllimi. Në tonë rrugë e ishte kioska, tha shpë. Unë e kom pagu këto me porat mija ty, që ku është, shko e merë. Aj po unë ju, dhe dikur thë nemen poplët dhe drejtë ma gazetën. Aj të menu që në zonë i që shumë tonë, edhe në sinë qeshën, është që mërë. Po hetaj, vetë levizja jem e boni me kuptu që s'komat ditë kur gjamë. Ka posë provokimet lëshme, ka posë. Sa kohë të një këni qëndrojë në policinë atë kohë? Dy vjetë. Dy vjetë, apë? Kom ne dy vjetë, ka ordhe, kom posë provokime, kur ka fillu sulmi në prekazë, në Tahirmejën, e rëdhë një zagorë, që shumë të tonë, shërëshqip, zagorë, zdi që ka i thëtë njerë atina, i përësitin pe Judës, edhe erdhë po më të ta, a jetë të ditë që ka u bonë prekazë. Atër nuk kemë posë të informata, s'ka posë... Pa, marallë e në konë. Në konë shumë në heshtje. Në zërtare. Jo. Edhe unë me të drejten nuk i besova kur gjithë, dhe flokë të është të shku në prekazë. Mëromje, dha televizioni Prishtinë dhe shka, shkurtimisht, po të nesëmen radio televizioni shqiptore, dha komplet në gjahorjen. Po, e që me 13 mars, të dhe një. Edhe një natë, i këshin urdhnu dy vetë me më provoku keqë. E kuptuva atë provokim, edhe ju kërstuva njërën ma verbole. Shumë keqë ju kom të regu, thash, me muj, ju vrasë. Nuk ishte e letë me thonë atë fjolë, po ju kom thonë. Edhe thash, mas kësaj fjole se thash unë ju vrasë, shkuva në me gjysë në mëromi mëra me fjetë, kur shkuva revullin e futa në rjastak. Edhe shkuva në banjo, kur u këtheva, rash me fjetë, unë s'kom ditë kur gjo. Edhe të njëtër me mëngjes që unë, du me marë revullin me shtin, shuk edhe, kur që më ndohet revullin, e këshin njëk atë siguresin, atë frenusin e këshin njëk. Edhe ajo që më ndohet i krejt, koni mjeshtër, profesionista koni, vëllëjok, me njëherë me autobus i më shku edhe e kom në rejsë atje. E kom bo në të njërë profesionale e punoj, so që vetëm në gjyra i mungante. Kem pas lidhe me Bilal Kryzion, bile kur policia nuk më ishin më marrë me demonstrata, e patën hop një konkurs që me pranu ma shumë policë. Unë nuk më isha me doru ato provokime, jenë ko shumë tullëta, me i po ato i rrenë zonësate, me i po ato ishin padurushme. Edhe, thash, Bilalit thash, nuk mëj mi doru këtu, thash, rritha se s'bën, thash, dhëtë më konë aty, thash. Kemë thash shok tjerë, thash, po dhe tjerë, thash, dhëtë më konë. Edhe, shpallën konkursin, shkova, u lajmërova, plëcova gjitha kushtet, edhe refuzimi erdhë negativ. Shkoku ishte që nuk kam fizik, trupi jam nuk i përshtatet. Po, është një pretekst atë, mas letë me të refuzuem.
Edhe provokime, mas provokime, erdhë viti 83, 10 prill. Atë ditë isha i lirë, atë ditë ka posë protesta në Prishtinë. E jem konë Prishtinë në Mostrota, ashtu civil jem konë, edhe jem këthyjt, nesëmri jem shku heret me nxes në punë, me uniformë. Konë një dushan mini si bish, e e gara konë. Më thot drejten, tjerët e ikshin atina, edhe tjerët e ikshin. Së kishin qef me po, as me po. Ajo konë sa vendës komandantë. Ishte dikun rreth orës 8, kur desha me morë detyren, e kom dëgju nga dretore e kati dytë një kërcënim, si kur u luritje një qenit. A kur pëqyri, po më bënë sa, dhe kona, shpejt, nalë po dhe. Isha mush me u rejtje ndaj tyne, shumë të madhe. Këtë shpejt im shku shkollëve. Dheri sa im hinjën aty, aj veqem shejli dretoren. A shpejt im shku, so, ale nuk e kam shejli dretoren. Selman Gjeka, komandante kryesor, ishte ullë aty, tavolina këtu, Dushan Miniqi, të dritarja. E, si jem hi mu ka kërcnu, të ulluru. Kuj e kondje, të shumë kuj lirë, më konë, në shpitem, në i mirë. Aj sështë e vërtet, unë është e vërtet. I dje e konë Prishtin, aj po, unë jo. Nuk e pranësha, a mo kërcnimi e në konë të. Të i në konë shumë tensionune. Edhe më tha, del jashtë, ashtë tiki me dal jashtë, unë ja, kërë e këmë thonë tiki me dal jashtë, u tërbu, se si shumë, se u me një atë fjallë kurë. Po e këtë e në konë kërësni me tensionit, vesh me angre gjishtin. Del tha jashtë, edhe zdo zësorë më lejmru. Thash, kujna me lejmru, thamë, kush jeti? Tha unë thajnë komandant të jutë. Kur thash ti për jetë s'ki më konë komandant të jutë? Kur thash, harro këtë punë, harro këtë punë. Edhe ai nuk ishë mësu me pritë, me pritë ato. Ato e se, pa pritër ka qënë për to ajo. Edhe më shikon të revullën, më shikon të nësynë, e matë të terenin, a mund më mësulmu. Po unë isha shumë i përgaditën me vro. Shumë i gasim ishe me vro. Edhe ai nuk ishë ka me dollë, se ndire isha unë. Edhe por që s'ko ka shkonë, dhe i keme bo një zhjë dhe qka, dhe im largu dy hopa. Edhe i këmë lonë hapsin. Edhe i pejat jetë dole ka hjek kapuqin për kreje dhe shoqmen. Shkojti të po shkallet të ulluru su kur qeni. Edhe kur këthejnë na, Selman Gjeka, kish fillu më ndjersit. Okon tensioni aty, veç më vroa. Ska posë edhe pak me angre gjishtin. Sa që kam bo në mu, thashtu, që e mështë mërë për të jënë. Pukon, kërësi mështë për veti, thashtu. Që ka i ngushtën për ty? Edhe o dole ka thirë minxin e jetë goshit, Hysen Goshin. E jetë goshit e kondë, utë një, utë bash. Edhe e ka thirë roj sen, a tha, hajde, tha tja morë me të tha, kjo tha se kjo është budol, tha kjo, po dënë me në vro. Ndikon ka me vro, tha kjo. Edhe më ka thonë, tha, shko të dërdoj ormet, sët nesër uniformen. Edhe shkohën të pu shkollëve, të i dërzuar, me të përmë thetë a i Hiseni, tha, një një njërë këshiluse, për një njërë kërcënëuse. Ato bile si se bësha me në heqë. Tha, prej sodi, tha, në kihi i më rapa. Atë mërë, thash, mësë më lalë, kush është të dvetë ty. Kush jetë, thash. Edhe më dorë për atyhet, kisha punu në Kosova Trans. Po, edhe një rast, du me tregua, shumë interesant. Në unë në kom vëgju shumë herë të tregu për vrasin e Uksadikut. Në atë vrasin ka morë pjesë Ali Shukriu. Konë prokuror kërësor. Edhe e kom një duke të tregu se që shka ardhë, kushe ka gjëku, pse ka gjëku, isha mush me urejtje. Ndërkohë që Ali Shukriu i njëjti në vitet e 45-ta, tash në vitën e 81, ishte i njëjti përsen, që përbëndet njëjtat krimit, njëjtat zullume, edhe i dënën të shqiptarët, dënën të parullën Republikë, Kosova Republikë. Edhe për të reguenë, thë njësër vjen Ali Shukriu. Isha i mushën, tëpë.
kisha qef me vrau, me të thotë drejten kisha qef me vrau. Ishte një akt shumë i rrezikshëm, po isha mush me urrejtje, shumë të madhe. Ai vinte dikun, unë e marrësha detyrën 2 ora, mas drejke. Ai vinte në 3 ora. E bëjsha plën qysh me vrau. Me vrau me trupruje, ishë bukur rrezik, ishë nga kese madhe. Me vrau veç ato, qysh më mujtë me ndove se ato. Po ndodhe që dhja e madhe. Ku shkuat nesëm e në mbora fletë dëshmin për orar të punës, e vetë me mundësi ishë unë më konë ndirtë komitetit. A ty më isha me vrau, nuk kanë një mesi për pasoja të di ishin ma. Edhe nuk kanë një mesi për me kryu atakt. Bele me thotë drejtën më dëkë, për më thëtë avnirë rostemi, më rëdjallë zezë, për pëse për bëna të revullin për koti, unë i më shku në pari se kom gjithë ku ashtë trastori, e ty për të vjenë ka hundë edhe s'po ki qka i banë. E u resha me të madhe. Kur të nesëm në shkove, mora fletë dëshmin, kur e këshyri, unë e ndërët komitetit. Që ka me bo, që shmi e bo tash? Isha shumë i vendosën. Në 3 ora vike, Ali Shukriu, 15-2 zë vendësin, në Nadra Dulovici, unë isha të bo plën, që shme bo atë aktë. Edhe kërë ndëgjej mas shpijinë. Sholë, sa ku jenë dhe tyrë, sa shirë, e këshyre, sa shurna, sa ku jenë dhe tyrë, sa shbesh të fletë. Sa shirë më ndërët komitetit. A ku mu, sa ndërët komitetit. Sa unë për të pësë sinqerisht. Sa shumë sinqerisht për të regaj. A ki i dëshmina të jetë, shpoja dhe ashtë. Sa jo, sa zbanë ta. Jo, sa të zbanë ndërët komitetit. Tha është pëse, unë këni caktu vetë. Tha jeje, tha nuk banë kur qyshë, tha. Hajde me mu. Ku me shku? Ajo konë zë vendës komandant, i joni. Shku me aty, hinë stacion e thiri me radiolidhe patrollën për rritësore. Ku jeni, tha jemi në Zlakuqan. Me konë jeni, tha në filonë, filonë. Merë në dujë kostiqin, një shkoj i gremnikut. Merë në dujën, bjerë në këtu në detyrë, e merë në sholin me që në Zlakuqan. Edhe ashtu edhe ndodhe edhe veprun edhe një farë mjëre pështëj Ali Shukria pa vro. Po, pështëj. Po, pështëj. Ju ka pështu shumë kuj, s'ka pas qëllime t'ila, po nuk ndodhin gjithmonë ato që i me ndonjë ju. Edhe në 83 më largun, u largova, ty shkova, u lemrova në punë Kosova Trans, edhe sinqerisht më ka dalë fjalla i Sengoshit. Kime në pas hije ka qëkësh. Po, naturishtu, i e ka qenë prej familjes në ratë parë, prej familjes dajve, prej njerëzve të njekun për pushtetit edhe... Kisha mu martu, caktu më datën e martesis, edhe duhej më shku me platu dhe dokumenta për me ble mobilit në pej, në zyrë, në atje në zyrë të punës, shku atje ku shkoj zyrë kjeri i Udboshit dhe Edgoshit, para zyrës ku kisha me platu në detyrë, ato dokumenta. Plëcova ato dola, hypa në autobus, se në kje kësha me ble, të janës të plona, shkova, kur më rejna të plepat, kje reja i ajet goshit, para shqitorës. Dishka interesant. Murëm ato dokumente, për më thëtë janës, dhe dhëtë më shku në Prishtinë, dhe është e magazinja qendrore, dhe atje i mërë të cëllat dush. Hypa në autobus, dhe na shkum, kur shkum atje, kur shkum para magazinës, kire e jetë goshit. E më kujtu e fjolla që kimën e pas i e kashkën. E caklu më datën, edhe fillu më dosmen, dosmen është mojtë këtu pushtë. E dikun ka pas shumë këngëtarë, muzike mirë, e thujet rëmëri fatë drogën, bile a i kënojnë të shumë këngë për Shqipni. Oj, po të ka kënojnë e këngë mirë. Edhe 11 notës, 11 natës tërë ishte, kur pëmëset një kushëri, tha, dy persona, tha, a ne i gordi, tha, jënë dyshim, tha. A konë me misër, me Kalamaq, a konë e mjëllë ajarë. Unë me njëherë hymëna në Kalamaq, po ata ushdukën. Ushdukën edhe të njësëmen, ka posë edhe një, dy, tre polici, po ata thirën, ko, djemë mirë, bile, aj që më ka arrestu, aj është dëvëron në rëguvë
ushtori u qekës. Edhe nisëm në kahë 11 orët në drejkë, për ndajgjë një zonë, osa drejkë, unë isha në bërë rasisht, kur dola këzim ademi, i ratishit. A dhe këzim, e njike vetën shumë keqë. A që ki mërë, a tha këzimi, tha më thartë më, tha pëse mërë që, qka të ka gjithë, tha më kanë detyru u të bëmë me tharastu. Shpa një mërë burë, ti mëse mërë, a që tragjike, të kanë detyru, të kanë detyru. Tha për qysh me të morë rënë, tha si më kondarën, bëha një mërë burë, atë, ti për qefë se më arrestën. Isha edhe i thash një minutë, tha, ha? Nalë thash i kisha dëpën të aldëzi, thash nalë të veshin i këmisht kuqe. Hina në dhome, si të regova, as kujtë. E vesha këmisht në kuqe, në kerë, aty, stacioni policore, kon këtu në i mirë. Ku shku më aty him, qazi ma zëri, ku një faqe zezë, një të bashkë faqe zi, edhe a jetë gashi. Kur hina 3-4 policë aty, e shesha që për ju e nishin vetën shumë keqë. Qëfar gjendje, e dishin që për më arrestojnë. Edhe për i thët, a jeti, thët, që këtë anështu kësholla. A i thonë e një, thët qazimi. Nuk e këm po më kur, se këm po, se a jeti nuk është më, mirë që sështë. E qazimi nuk e di për thonë. Tha, qazimi, tha unë, tha një këton, tha për kësë di jam një mu. Tha shënë ty nuk një fare. Një rusë ishtë ajo. Tha prej së odit takime më një uftë mirë, tha se kush jam. A dhe hymë në kerë. A për shkojmë për Beograd, a për shkojmë për Prishtina, ku për shkojmë, hajtë për shkojmë për pejë. Ku shkojmë? Të shkur rrugës, e këshyri një gazetë, rrinjë një mropa. Edhe e marrë është fletëj, edhe ja bëna jeti me kokë, qazimit, për cilë qka bëbanë. E morë në gazetën, edhe për e këshyri, për ti se le dhe në të okur, me të drejtën unë gabove, sa shirëm të okon bëjtë gjithë. Tha jëtë që e ke bëjtë e dimë, tha për me ledu se ke ledu kur. Tha për me bëjtë, a ke bëjtë, a ke bëjtë, a tjera senën të. Në të sënë më nësorë. Po, edhe ashtu, fjallë mas fjallë, shkumë, tha për nalëm në klinë. Po ndërku për hapshin fjallë shumë fyse për mu, që i jëmë bashkëpunëtori t'yne. Kënej më për cilëshin hap pas hapi, kënej, më thëshin është bashkëpunëtori joni. Kur shku më klinë, hipë, shku më bashkë që të zyrën, ku i nakonë me dushan minicin, ku kemë në gjendje shumë të keqe. Hima aty e hullë me për janisin e për bisedojnë, për të përthojnë kështu, dhe fjallë të mira, dhe fjallë të këqia, je i ri, e ki perspektive, qesëm në Gjermaninë, që e ku dushë, vishë bënë joni, unë vishë talë është me ta. Edhe fjallë mas fjallë, keqë nga thrumë. Ata më ronë, edhe unë i roshë, edhe këmë shtinë, a jetën e këmë përplasë për tavëlinë, o gjuhë është lëmëshë në nejë. Mu ka gjuhë qazimi, edhe kanë thirë edhe një shko, të kamenicës. Po, reagimi jem, ata i tërbëj. Atër mu kanë shu, nuk kanë këshirë ku pasilin. Masë shumë ti në krymë kanë si, masë shumë ti. Edhe më konë pak para vdekës i më konë. Unë s'kom ditë më kur gjo. Masë asaj nxarje, të më po qëfar gjendje janë, të po se jam në shumë gjendje kritike, ishë shku e këshin morë një mjek, Ali Ahmet Gjekajnë. Edhe i ka intervenu, nuk e di, më kanë gju në qatë gjendje, edhe një konë një policë aslanë për në Marina, a i më ka morë, më ka shtin kërë. Ndërku, boba, mingja, se bobi këna thonë mingjes, mingja më kishë po, të hinë kërët policisë. Kur vjeni, se të bobë se nënë, si vetë, se të ukën, pëse mundën policia, dhe të jemë në stimë gjohë, dhe ta të një alarmuën, shqetsuën edhe vinë klinë. Kur vinë, se një sështë të heqë, e masim ka shtë një aslanë marina në kërë, të një këta më kanë po, më kanë morë, më kanë prunë, më kanë qunë të lare, një 2-3 orë këna nëjtë, të një, tek kur i morë, du në këmë ditë se ku jem. Një ove kisha pushim, mas një ove shkuva në punë, kur shkuva, ka 9 ora kishëm pushim. Edhe, desha me zbulu cilë e konë mjek kujdestore, ditë, mas dreke. Shkuva pyta, të regun që e konë Ali Ahmet Gjekaj. Shkuva të rokita, fatë mirësisht nuk ishkon as kush aty. Edhe kur më pavë, u që u erë drejt për e me je. Edhe kështu njërë shumë njërzore, më përshëndeti, edhe më pyti, a je ma mirë, thash po, tha, nuk e kom mirë. U përshëndeta me ta dhe dola,
e fillon tani ato parcjellët në vazhdimësi kështu. Tani pasi liru, pasi të kanë larguar prej policisë, ku ke punu më vonë? Në Kosova Trans kom punu. Në Kosova, po, deri në Severin, ku ke punu aty? Kom punu deri në 91-ën. Po, 91. Po. E në 91-ën, shka ndodhe pasaj, pse u ndërprejt punën aty, pse e keni ndërprejt? E, më patën largu, po unë nuk im nëllë kur. Po. Si më nëllë kur. Ishte një, mi pruni një shok, mi pruni dhe parola, dhe pamfletet, dhe garvolleve, ishte 4 vjeturi dhe mëstrotave, mi pruni edhe mi la në stacion të autobusave në Klin. Zakonisht, unë kur marsha, kur kisha pamfleta ose parola, dhe përtesha për mes në zonësa, me në zonësa, në autobusi, plet në zonësa, aty hisha ma letë. Mi pruni ato parola dhe unë kisha ma orë në mëmi për i mirë, i paloa mirë ato parola në qëndë, i mbulova me dhe bloka të biletat të autobusa, edhe dhe kanë 6 ore marë për i shpije me autobus. Ndërkohë i shkon prish autobusi, për Ujmir. Edhe vjen shoferi autobusi të Ujmir dhe më tha, për Ujmir s'ka autobus, të regojnë zonësa. Se këtë gjesë nuk bën pa të regu, jo për veti, po është një veprim shumë njerëzur që ka bën një policë në atë moment. Edhe tash une i kisha plët tonë, qëntën me parola. U përfunduar ari punës, palova qëntën në Nisa dhe erdhe në stacion trenit. Për me ikë problemit me kondukter, të një kondukteri e thretë policin, e paguita biletën në sportel. Plët njerëz edhe udhëtor stacioni i trenit aty në Klin. Sa ju më ullë, e kom lëshu qëntën, e kom qëllë gazetën, në dy onë të hi Lazar Rivkovici edhe Shërmet Ismailin hi në dy onë e stacionit trenit. Ai serbisht kjo Shqip tha përgatit një tha ka kontrol general. Qëfar do levizit që bëjshë a one, vështë të e dyshimi. Edhe tash nuk isha s'ka me bërë, unë zona. Edhe kjo është një gjesë që ka bërë Shërmet Ismailin, aja është vratë 99-ën në Kralanë. Shumë njëri mirë, shumë, diçka interesant, asit njëri është zërë me gjithë, edhe i ka kontrolu dy vetë, edhe kum ka po mu ullë, i ka lonë dy pa i kontrolu. Edhe në shtarë dhe ofërmeje, gjohë se për ma merë letër eftimin, edhe ka përshpejtu, i ka ndonë rrugën Lazës, i ka kontrolu dy e ne, edhe nëllë i Lazën, se Lazëa mi kështë gjithë. Po, po me shikoj, po. Edhe më shpëtoj. Tani ishte referendumi me një tëtur, dë mëstrota e më konë, bile me të drejtën para 3 ditë që i më konë për lotë, njën për lotë, i më konë për dëjevë, atë ditë që është vrofa diltolla, unë i më konë 10 metre largë, nga vendi i ngjarjes, aty ku kom po vetë me sytë minjë, ku ka ndodhë rasti. Me alia jetin i më konë burgë, 87-ën, unë atëru me një policë, për Republikë, unë e desha Republikë, më lejmëraj edhe më denun. Shkova në për dujevë, po, kër shkova në burin 87-ën, më lindi djoli, Agoni, shkova në Prishtinë, vizitova grunë, edhe u ktheva i tregova nonës, thash, kish lindi djoli, gruja e shmirë, po më thëtë të shkotha të shqiturët, të se kotha, dhim tha, ta shta këshje, tha, do të me pos në i kofën, në i qaj, diqka. Ishte atëtori malë, po ishte 11 marsi. Edhe që në unë, shkove në shqiturët, për osit ato, që kisha me blje, dolla, kërë ndëzhej një zonë mropa, një përlicë, edhe për më pytë mu, a dhe një republikë. Me të drejten, dolla para oktit krynë, me thonë jo, unë mënësha për qatë republikë. Mi thonë po, edhe thash po, thash. Edhe s'keni qarë pa në pranu, Kosovën si Republikë. E hjek i kapelin njëjtë njëraj, si kur ajë tjetëri. Edhe i kisë dishtë në pak mu konfrontu fizikisht me thonë. Edhe shkojnë ma qënë aktakuzë kundër vajtë, 2 muaj. Unë nisëm me motrën, nisëm me në mëngjesëherët, më shku me marë, më shku, a ma i gotëri.
Më shku me marrë grun, baba për ne kënë klin, pesha një palet për më përqil. Si më zbrit në klin, më kanë lidhë. Dhe drejt më kanë qunë në gjëkot, ndenu në dy muj, kur shkova, më qunë pej. Qunë një dhomë atje, diko në fund, ka fund një koridorit, i shkona lija jeti. Me të këmë najtë rjavë, i shkona djallë shumë i mirë, adetari madhë. Më pyti, tha, për shka i jenë burë, tha, shkom vjetë drunë. Tha, ja, valla, ja nisi për kërë, tha, si e tha ti për drunë. Pa të kalë dhe, tha, si ti për drunë, si arë që tu. Në jetë me në erdhë gazeta, shkuj ka ty, se këmë li për publika, dhe, tha, të këmë thonë, tha, që si e, tha, nëjse. Tha, u, tha, unë, tha, dy vjetë, tha, jenë burë, të edhe shtatëm. Tha, dy vjetë jenë burë, mas dy vjetë, tha, hajde të unë, tha, t'jem që ka me besedu. Kur ulshua a liu, unë isha të ndëgju lojmet, protesta, demonstratën të në undë, edhe kur për ndëgjoj lojmet, dha lojmin që është vrali e jeti. E njeva vetën shumë keqë, me piklim të madhë. Kur e njerin me nxes nuk o qu, nuk ka bon kur gjë, pak nuk kongën, o konë him në jë, në atë kohë. Heu bini trima, e ju pas nona, heu hi e u pas ka një këta në shona. Këtë kongë ka pas him. Na përshëndet ke me grosh, rënovë Sipnia, rënovë të në Vërhogja. Militant i fort. I fort. Edhe shkova të familja ty në me shprejnë kushlime, shkova më pritin shumë mirë. Të fillun dhe mëtrata, të fillaj heqë autonomisë, fillun grevat, fillun rëmujat, gjithë shka murë të keqen. Edhe unë me të drejten jem njësë më shku të, alia, të familja Aliut. Kure më shkun, po dhe jeva ditë, ka pas mas të madhe njerëzish, ka pas shumë polis, ka pas shumë tenka, shumë ato blinda. Edhe unë më nëherë ju bashkan gjitë aty. Edhe flite që jenë të orë për i ku shumë lije, shumë tenka. Edhe erdhen tenka, ndërkohë mas një 4, 3, 4, 4 minuta është erdhen, edhe kur ka orë tenka ofër, të në ato i kompo me sytë mi, ato i nësirte, kur ka orë tenka ka vjellë të më të malë, edhe prej s'nalti ka kërsit revolja, bam, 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 edhe është vrofa diltodhe, nuk e kom njoftë, nuk e kom njoftë, i në konë për të shumë. Ka qenë demonstrusë. Demonstrusë aty, edhe borë muje, në largu, prapë është këthyja i, prapë është këthyja dhe në bëjke me gjeshtaj. Aj, aj Bile Boba i Fadilit për dje më tha, aj tha, është ta një lubisha vishnjevat, aj oficiri që e ka vrofa liun, atë Fadilin. U borë muaj, tash, dashke mu largu, si shumë qa më bon. Nuk ishe me tenka, me grurë, se qka më bon. E, gjitha pikat kryesore, rrugë kryesore, unë zumë. Edhe në për rrugica, këm shku, jem hybë në autobus. Kur në orë në lupqë, këshin qitë një post-blok, një 15 policë, njësi speciale. Në nëllën, edhe i në konë në zonën pëngë, në konë. Unë e këm po, për nuk e këm ditë. Asë qysh, asë se këmë ditë për Fadilin, asë se këmë ditë për Elfetën. E këmë po me sytë mi, kur ka kërsit automatiku, edhe kur është rëdzu, po nuk këmë ditë, se akon një 3-40 metra akon largë. Edhe e këmë dëgju me vesh, evron, evron. E në kanë mojtë në pengë aty një 40 minuta. Së në lëshëshin. A ne ishi e ti me krisma, e britma. Për leshje edhe. Në lëshon mas një 40 minutash. Edhe erdha. Kur erdha në shtëpi, elshova televizorin, po lajmëron, këtë që ato inserte që i kisha po me sytë mi, po i qatë televizori, edhe po lajmëron që është vro Fadil Tolla, së kom njuftë, edhe po lajmëron që në ljubë që është vro Ilfetë Humudhe. Tani fillu më shkaj shumë në për vizita, kështu për kryshënëshë, shkaj shumë më shprej në goshtime, më ju qëndru pranë aty në familjeve. 90-ën tani, tani fillun me referendume, në dhe nishtë një më shku në Shqipëri, ndërkohë që jem konë në Shqipëri, jenë vra në pëllot Skender Manulli dhe Skender Manulli dhe në tjetëri, s'pun pëjtu o temni. Edhe në klin, është interesant, një të ndit jenë vra dy vlozën në klin edhe në pëllot për dhe jivës, një të ndit. Këtu është vro Simon dhe Shtjefën Dushni, Dushi,
ati e Skënder Manolle dhe Havolli mbi jam diçka po kështu më thonë ata tani fillon po ju mshku edhe në varrimin e Fadilvatës nuk jam kon kurr atje në Sallagrosh e mora gazetën po e lexoj kur pesho në mos e madhe njerëz i shkum atje ishin një 4-50 policë njësi speciale unë si këm njoft, po ndërku, unë të trupu asajde, këtu ka posë rëmë në i mirë. Vitët që 70 e në shpërngullë në klinë. Një për tyne, një agimi, a i bëti solqit. Edhe ndërku, unë të trupu asajde, a i për hjek kasketën. Edhe e dalove që është agimi. Kemi nëjtë aty, është bo një vërrem madhështurë, edhe jena shpërndoj në orë në përshpia tonë. Me Azem Sylën, këm kontaktu mas i ka dolë bëj burgët. Edhe i thasht është më kujteshin ato fjallët e atina, që ishtë dolë me më provoku, me ditë mëndimin që ka pëthamune, a pe një, unë më të drejten për mes Bilalit, kësha një fjallët mira shumë, për mes Bilal Kryzevët. Edhe tani kem kontaktu me Azemin, edhe Mutra ka kontaktu, ka nërdh Azemi edhe Baci Ahmet Hajiu, ka nërdh edhe Ramadan Avdiv kishin nërdh tu, edhe kërë nërdh me pikë ofë, ju ka pëlqyja, jo konë ma vogullë, konë, po i ka pletu kushtet. E kanë bo biset me bobën, a mujmë kështu më ordhë me majtë një të bimë. To një bom biset me bobën, të më punë, nuk është problem, ishë rëzik i malë, mëllësh, djetë malë. Edhe e majtëm referendumin me një tëtorët, 91-shës. A ditë ka vdek një kushëri juni, një janunzi, këtu ka vdek. A i ke vëtëj, po ka shku në dorësu me përgatit gjelën, edhe ka posin frakt sulm, edhe ka vdek. Ndërku, e më rëzimoni shorët 4-5 ditë ma heret, 5 vitre, erdhë këtu të na, edhe përgatit ke materialin. Unë isha në punë, halo isha në punë. Nuk desha më shku, se isha më spendohet diska atë në bom hërë, isha këtë shumë iranë, me përzisit madhe. Jo, thë shko, thë më stetohet asë gjatë, ma mirë nuk e tohet këllë gjatë, shko. Edhe shkum na, shkova vazhdoa punë, e majtëm referendumin, erdhen njerëzit e majtëm lehen njërën matë mirë të organizunet mundshme, pa u hetu asë kosh. Vishin, është interesant, vishin policia që tu inë konë. Edhe i përcilëshin ata që vishin për kryshnësh, për ngushlinë. Kanë menua që i për atyre. Ata i përcilëshin anë, a që tu ishin nëllë, këtu ishë pletuda, me që ata djemë që ishin nëllë, më organizu me akris pushën. Edhe përfundaj për foqet bërë, përfundaj. Për njën ndër ta, njën nga më krysurit, a konë Baci Ahmet. A i shkon... Po, me të zhjo ka qenë atë kuafirë. Generator i shkon. A i shkonë generatorë, o konë edhe Gjavit Halit, Gjavit Haziri, Bedin Haloqi, edhe në mërëmje, dy dit e një natë, në mërëmje, e kom dhejt traktorin, edhe i kom mush, kanë hypë në remër kjo, edhe i kom thonë në qatë shpinë që atë i poshtë ka vdek, janë në sholla. Që se rasisht se policia e anëshin, regullisht, dhe gjysurë. Kanë po levizet njerëzve dhe kanë dëshuë më shumë. Thashtë në qofë se rasisht në anëllin, kemë përkryshnësh për një mikë, kështu. Po, unë më të drejten nga përvoja dy veqore, që nga të tanë ato provokime që i kisha bon një përvoj shumë të mirë. Po, naturisht. Edhe nuk shkova rrugës kërësore, po hina rrugës orëve, dytësore. Edhe këtu atë, orëve, dullat, në Kjevë. Aty jo thashu dhe moru, këtheva, erdhë Baci Ahmet, e murë Hidajetisenin, Mehmet Hajrizin edhe Emre Gjemolin. E bashkë me ta edhe Azem Simlake. E i murë në shkun e përfundun për faqet barët. Njësër me në shkova në punë, kur shkova kishë dek një kolegët që kishë dek baba, ati të grabanitë edhe shkumna, Ramadan Krasnici, Kolberisha, edhe Hazir Tafili shkum me shprejnë ngoshlime.
4 vena, post blusë, mërëna, 4 kilometra. Po, ka posta, po. Ishin alarmum, se ndërkohë në Klin, në zyrat e LDK-së në Klin, kanë bisedu që marxist-leninistët kanë mojtë mledhe dikun këtu. Edhe, ata të botë dyshime që ose kanë mojtë të Hakimarina në Rigjel, ose kanë mojtë në Lashke Drënët të Halit Krasnici. E ata për neve që ka shku nërmanë kërkunë. Edhe për foqet barë, për fundoja jo, shkun. Mas dy vitësh, fillon arrestimet. Filloj sulmin në Drenas. U vron policia, fillon sulmet, fillon arrestimet, e mora gazetën, atër buj kokon, nuk dilke, njëherë në 2-3 dit, e mora gazetën dhe për lexoj, u arrestu i Lazgadulli, u arrestu Ahmet Haxhi, u arrestu Bedin Halloqi, u arrestu Uaj, u arrestu Uaj. Isan Gjega, ato. Po, Isan Gjega. Edhe një dit, pëjshone policinë, në enshin në sajde. Gjithë gjësorë, gjithë 15 minuta. Unë isha, po, më tha Azem Syla, isha ordi, kishtë në babës, di, thët, urdhëna, thët, jenë tre shokë shumë në rrezik për pej policisë. Thët, a bënë më ordhë ata me ordhë me najtë najtë ditë këtu. Na pëshen që farë gjendë i jemë këtu, krejtë shijet, pej hanë shijet. Me ju thonë jo, më dëkë që unë për qesë në pritë. Me ju thonë po për gjithësi shumë e madhe. Edhe për i thamë në, unë për kujtu, na dhja tha qka, tha, a zemi tha jenë tha të rëshukë në rëzikë. Dhja i tha, bjerë tha, floka i doltë. Le të vinë, tha, floka i doltë. Edhe a zemi a qiti duhe në rëzë qafe, disa për dhe tha, unë tha të në gjitha, saj miri. O kun e dile, ajo ditë, kur kanë qenë, me 4 korrik, e qova në grunë me thmi, të misë në grëtë, e lash atje, e musha traktorin drunë, edhe në drunë e këmë shtinë një pushkë. Kur erdha këtu, e më shefat pushkën, e shkarkova drunët, këtu vlau të i palutën. Unë i sharo me fjetë, kishë mërë gjumi, ndërkohë, pe shlati, edhe kur vjen në unë, pëmë thëtë, për gjumë shumë, thëtë, se është musha burë, thë policë. Ishin orë të mingja. Bëshin kërdika, shkëshin, thë. Edhe pëmë thëtë në unë, thë largohë qëtë në i thëshan, u qova, u vesha, shkova, e mora një farkë misha, të shkua nej, një qik e djallit mingjës gjemës, aje vogël, ish fregu për tyne, kur shkua unë, thë jenor, thëshan, shko me bocin, shko ullë, shko të natje edhe kur vinë. Shkua unë aty, 4 qoshet ka një policë. Mërën e shi njitre të kontrolu, njën si ma krysur, a ish në rëndirë, së njëzat i kishtë qitë, konë majtë flëgve, hajdar pashiqa, i kriminelle konë, banditë konë. Edhe kur më pa u mu, u turë për me. Tha, kush jeti? Tha, shimu kësholla. Tha, që ka bëtë këtu? Tha, shpia mingjë, tha, shko më ordë, të mingja jam, tha, s'ko, asë një moshkull, asë një burë, nuk është familjes këtu, ju më ordë, friguën, tha, unë ju më ordë këtu. Tha, pa një, pse me ordë, tha? Po një morë, thashtë se është puna familjari këmë. Edhe unë atë rumë keqë. Neve një mizë në ka vdekë, e kjo vlavë jemë ka emnin e tina. A i kalonë dy vojtë. Një unë akë ndekë, e tjetëra është martu në Deçanë. E a burin nësaj pa të në arrestu një 2-3 mundë për pora, lidhë me saliqekun, me armatime, qa pa dionë. E isha me morat qikën e mizës. Edhe kjo pëm vetë, tha, ku e konë para 3 ditësh. Më njëherë më karonë nërmenë, thash, aja shtepi të konë në për cjellë. Thash, më konë në Deçanë. Tha, punën, thash, jo. Pse së punën, thash, në kanë largu për punë. Pse, thash, nuk e pranojmë Republikë, Sërbinë, thash, nuk e pranojmë. Tha, se pranën, thash, jo. Tha, që ka pranën, thash, se pranoj Sërbinë. Në të ngordit, ishte një djoli një kusharinit, një bekës, agroni, edhe aj, krejtë njërë idioteske, ju kërsnu, thë, hajtë e kënej, aje kishë me më tërgu mu që shko me reja tonë.
Ai, dikun, 8-19 vjeqore dhe erdhe, tja dha një dy flekarisha, bam, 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 dhe tha, hupanej. Tha, ku e kish pinë, për më thetë mund? Tha, shkon, tha, ajde, tha, shkujmë, tha, kontrolojmë. A mirësh me hormë, tha, shio, tha, jo më bojkë, nuk mirën me hormë. 19-19 pa ta shku në Shqipëri. Një Halil Gosh e këndol, i qabisit të këndol, në 82-ën e këndol në Shqipëni me hormë. Ka pas dollë, në thonë. U takua me ta në Shkodër, ma dha një punim Skanderbeut. Qëto tha për të dhonë dhuro ty, e këto dy qonta që e vlavë temë, qabit. Edhe, për mësë me zxatë kështu, bisedën, atë punim Skanderbeut e dhjiran në dhëmë. Erdhen, nona, kështë të i palu do dronë, i miri, që i kësha pru, nona ishë në barë të i virë do tisha. E disha që kemë posë të loshe, edhe sojnë i mren e kanë po Skanderbeu, thë hiqa të më të shkja, se hiki. Kush është aji, thë shkjo është Skanderbeu, heroj ju në komtar, të hiqe, thë shkjo, mes një qmim. Brenë një, brek një, thë shkjo, nuk e hiqe edhe fund kjo. Edhe me ty të automatikot e kanë rëzu poshtë. Ndërkojë në hi, dy policë të borë muja një. E këshin gjithë një fotografi, kërë më konë policë në të dhët e një të dhët tre. Thë po kjo, këtu thë shkjo mune, këta jenë dy shok. Kushin ta, thash, këta e në Gjermani, në shku mëti, thash, që 2-3 vjetë. Nuk desha me... Po, po, në spedon mënsi me edhe, Gjermani. Po e librezën e gjetën librezën e LDK-s. Tha kje, thash, jam antar i Lidhë Demokratike të Kosovës. Të kujna, thash, të Kosovës. Ku ka Kosovë, thash, këtu, thash, ku jemi në ti. Ku ka, thash, Kosovë, thash, qëtu ku jemi në ti është Kosovë. Tu thash, Serbi. Thash, Serbi, thash, është për të Novi Pazarit. Thash, që këtë thonë, thash, Serbi është, a ndej për Novi Pazarit. Thash, ngojnë për jo thetë, thash, ngojnë, thash, që po thetë, ngojnë. Thash, për përsërit, thash, po. Serbia, thash, është, a ndej Novi Pazarit. Edhe i më konë 7 vetë, 7 policë. Edhe ju thash, deri thash, për më thetë mu, deri sot thush, këtu është Serbi, thash, në nuk kemi ta, ndolë da jo. Edhe kanë fillu, edhe unë i këmë grështu, ata ishin 7. Ndërko, vlavë që ishtu i palu drut, ta një ka orë të hinë mërëna, në koridorë. E so ka hinë koridorë, Gariqi i Dëllovës ja ka shti i thike në fytë. Edhe i thike, a ki vlau, kënë pësë spini mërë. A unë, ndërko, unë silësha me ta. Ata silë, unë silë, ata silë, unë silë. E gjetën, po, edhe me të drejtën mërën në kohë shumë herë, Urdzova, prapuqova. Me gjetën pasaportën që isha konë Shqipëri. E murë është i një gjepë. Vajza i me liriduena kishë kry klasën e por me plen programën në Republikës Kosovës. Edhe po më thëtë, me qëfar plen programën, po, po ju thëtë, këtë të kështë i qmendu, thë. A i hajdar pashqyqi, këtë të kështë i budal, thë. Që disë që të kështë muna tina. Tha, me qëfar prilë për gromi, tha mësëri, thash, qërë Republika Kosovës tu. Edhe në dhurë shkrepsen, edhe për bënë kështu edhe, më këshër këndë sëjmë, unë e këshër shënë sëjmë edhe ma gjujti. Tha, të kje bodalë, tha, këtë të kështë i qmendën, edhe dule në shkullë. Edhe kur fillu në arrestimet, dhe më thonë, kjo ka ndodhë 2 muaj para se marë me më arrestu. 2 muaj. Kjo ka ndodhë me 7 korik 93-ën. Fillu në arrestimet, erdhen këtu levizje shumë dyshimta, ishordhë Jakupi me vlaun e vetë, Avdylin edhe me motën Sërdin. Edhe unë i poshë, atje poshë në rrugë, në shajnë respektit dhulla, për këtë gjë poshtë i prita. Edhe tërpën një kera sajde, i bardhë, i ri, vizlante, edhe ishin 4 vetë mrena, këshin me më hangër. Më bo një përshtypje pak a i shikim, a i Urrejtje, shumë. Edhe, unë u përshëndetëm me ta, edhe përvim, na përhim, mu më boni përshtypje, thash, a është rasikja, a qëka është këtë punë. Edhe baba me Jakupin, me Avdylin, hynë këtë lo, dollën, unë, thash, në qovë se shkojnë, e nuk këthejnë, është rasi. Në qovë se shkojnë e këthejnë, këta jenë të bashkë. Edhe, baba, ullë me Jakupin, me Avdylin, të përbisedojnë,
un il suo arrolita, spet, capota, il suo spet, e con un po' 5 minuti ho chiuso chiri. E allora un com dol spet per dire, e mi dol un balcon, e ve lu santinen, e la forza vet me veti. A ta vecchi se nalcin chirin, dejin un hunger, a ta niesin, un e dices di nie per tuine mie. Në që se gjithë janë njoni po. Edhe kur shikun, shkun të poshtë. Edhe im himren, edhe ta shu një përcelsë ata. Kanë shku ka shkolla, në thojmë ka strafestacioni, në rrugës për dë bërdal, edhe ndollë bolë për bolë atje. Kur ndollë atje kanë lo kjerin edhe ndollë të bo plonin për të nesërmen, herët me në gjesme në rëthunë. Edhe erdhë buka, hangrën buka dhe pëjthëm disë, thash njësër kemë mësafirë. Vike Bati Ahmet, Hadjiu, Azhemi, Ramadoni, vishin ka herë kështu, ndërko kalëshin, e dhja me ta shkojke herë a një, herë kënej. Këtë i shohë, tha, mirë se vinë, tha. Fihë i shohë, që ta thash mësoshin, tërko. Që ta thash mësoshin, po s'ki që ka bënë, thash kanë morë, tha, kush, thash policia. E kupi, tha, pse? Thash më nduke, thash më s'kanë rrë, dhe s'kanë gjurëm, thash zbulimi, thash më së zbulumë. Tha jo, mërë, thash jenë njësër, ja kurë. Edhe nona erdhë, në ndëgjoj kështu bisedën, unë nuk kom dishtë më largu. Kategorik e më konë, s'kom dishtë. Bile, më vje kesh për tyjnë, këta kanë vujtë, kanë jekë shumë, shumë kanë vujtë. Unë e nisha, këta e në konë burë, po unë e nisha peshën e përgjësi shumë të modhe. Edhe atë notë, 11 notë, si në njësë me Jakubin. Këtu, edhe, po më thëtë Jakubi, hajde të unë, ku mu? A në kërë, si jo, më punë si më tranu, ti ki, ti je i për tjelën, hapë mas hopi, nuk banë. Edhe kërë i më shku në Caravik, i më zbrit, i më shku të Sokol Bashota. A konë 11 gjysë notës. Sokëm thirë, o dorë Sokoli, edhe në datë moment, o lorë rrima. Kërër në lërrima, thë he, hukë, thë shkështu, kështu, thë shkështu, është shumë situatë e konfuzë, thë shkështu, është rëzik njësër me në arrestu. Jo, mërë, thë qëfarë, thë shkështu mund shme, thë. Se ajo konë rrje edhe për në ledhe tretë, e ka ditë. Edhe i në himë rënë, këna netë, kemë bisedu, thë ti birë flej, thë unë thë dëthëruj. Po, shmu, su marke gjumi, unë e dishë Në nishë, e dishe që ka me ndodhë, për mu është përgjëci e modha jo, së shë me fjetë. Edhe dikun ka me nxjesim ka në thotë gjumëni. Edhe me nxjes ka në gjosht, është tërë djollë jam onër, edhe më ka ka për gjyksi, që theke babi, që babi theke edhe për shpije. Edhe kur më delë gjumëni mu, këshyri, shëku jam edhe gjumë qunë kom, hini së kulli, tërë dhe më shku për shpije. Tha jo mërë qëfa shpije, mërë të hojmë buke, pim qaj, thash jo, unë zdu, as buke, as qaj, sen zdu, thash du më shku në shpitem. Thash a kone e levizit, thash ka posë kur gjë. Edhe për më thët të nërë prit, thash të shkujmë ora, thash më zilë rrugë kërësurë, edhe mirë që më thashtu. Kem morë të deri në Livadë, edhe kem shku, kem morë të këtu në Livadë, kur kem morë të Livadë, kur kem morë të ofrë kem morë, Djali mi si shkom me lëpë me 2-3 kushëri, të ru lëpët. Po unë isha pak isha pështjel, edhe nuk umë njëfshin ata. E njënë për ty nuk ka njëfë, sa që u ka. Policia këto, unë 100 metrë më kënë. Edhe im, o që bardhajet i djali mi, sa i ka vdhjet, edhe po thëtë të qërë tha ku janë. Qërë aspishetha, thë shio. Nuk u sheshin, se jenë ishin dhe luga që më pengojshin. Edhe im largu, im këthuj aty, im shku në malja mi, Edhe më dollë të vneshtë, në thujmë. Tha është të këshyri të rinin që shështë. Kër është orë të bardhajit i djali mingës, i ka të regu nonës se i morë dhe shumë ofër, ja kesh mush një në gjekë bukë një kusherinit, një djali kusherinit, me më apru në malë. Ajë dikon 3-4 më djesorë, i rrisë, ka ditë, edhe ajë masë, ajë viken malë me më pru bukë, dy vërë bashkë se vilevishin më ropë. Të molë atje. Thirë, unë së lejmërësha, unë ishisha, apo nuk u lejmërësha. Edhe u këthuja i djali, edhe qështu ka ndodhë kjo, kohë histori të gjatë. Po, natërështë, po. Në vazhdim të bisedes në familjen Sholet e Ujmirit, përveç
zotriut Sandri Shala dhe djallit e ti. U kësë të bisedojmë edhe me djallit tjetër të Sandriut Imerin, Imer dhe Sandri Shala, e cili pashtu ka dhënë kontribut në përgjësin, levizjen kombëtare, shqiptare dhe në aktivitetet në ndryshme. Zotri Imer, familja ka qenë ndjekur, kuptohet, baza kryesore ka qenë përshka këdojve e tjera dhe aktivitetit që zhvilluan familje, keni qenë edhe në burg, në trego fillimisht për jetën, për shkollimin dhe pas taj të bëjmë dhe i pyte tjetër. Po, profesor, mas pari jeni të mirë se ardhe në familjen tonë. Emisionet të juja i përcjellim me shumë e ndje. Jemi si familje, gjithmonë kemi qenë shënjes të armikut. Urrejtja të na, thuja se është krahas me lindjen. Jemi tre vëllezër, dy motra. Unë jem, është vuka vllaj madhë, motra Selvia e motra modhe, Selvia motra dytë. Unë jem i dyti për vëllezërve, Naimi është i treti. Jemi lindur në vitin 64, në vitin 79, që në shkollë fillore nuk kom ndonjë në vetëm ato që ka mëj, qysh me thonë nga jeta përditshme, që nuk është sikur me të lene, sikur me të blene, se qka është me të lene pjekat, qka është me të blene kalem, tranzit është, tranzit, tranzit. E qka është me të lene, pse me të lene? Se neve një gjithë mund nëna kur në ka këndu këngët, një nullat, këngët e djepit, në ka këndu për, zakonisht për familje, qysh kanë qenë të vujtën e të njekune, fati njëjt, që i ka përcjell familjen e nënës, i njëjti fati ka përcjell edhe familjen e prindit, babës. Nështë, qysh tha prindi, nështë edhe vlau ka tërgu, dyjo nërmjet, në mesin e fshatit, me 24 dhëtor është arrestu në mesin e fshatit në Gjergjevik të madhë, është arrestu baba i nënës, Hysen Fazli Berisha. Aty është pushkatu dërë për dërë me gjënë matën, fqinin e parë. Dy javë, ditëm ditë, nuk kanë ardhë rastisht, pa ta kanë shku të prekë në mes të fshatit kanë ardhë, e kanë mërë babën e babës, dhe më thonë ukë sa dre mila. Edhe që sët e asaj dite është i zhdukun, pa gjurëm, si ku që kanë përfundu shumë të tjera. Edhe tash, kur këndojke nëna ato kongët për neve, edhe të rëgojke historinë, të rëgojke vutinë, mu sa vinte e mështohej aja urrejtja ndaj armikut. Po, ku me shprej? Isha i ri, isha i mitur. Kujt me shprej? Që i kishe 99, i kishe kahona Jugoslave, nështa 1% për Shqiprinë. Po, këtu, në vitin 79, kom shku në Klinë. Nuk vënoj shumë demonstratat. E vitit 1981, po? 81, po. Aty tani mundohi kush se cilin atë kacikin e vetë. Po klina se klinë, ka qenë multietnike e përzirë. Po, ka dhe... Po, edhe tash, besa shumë kanë qenë edhe pse, se pushteti i gradojke, ju dhonke pozita. Po, ato që kanë pashtu. Edhe lakmija, me njëherë, nuk dëshin me prish luksin. Tralë kanë qenë që i kanë dojnë për balën në front. Ma ne, nga pak, jemi mundu kush me disa grupe. Po në shkollë, i kemi pas disa udhëhes që vetëm petë ku ju ka mungu uniforma njësi speciale me konë. I vetëmi që ka qenë që ka thujat barirë, është tashme indjeri Hamid Krasniqi. Ajo është për mu legjendë, gjithë shka. Edhe, na mundoshim si shokë, kur rrishim 2-3 vetë, kur bëshim të gjithë e kishim thujti të njëtën dhimbje, të njëtën diagnozë. Për mu ka qenë kryesor, ka njëherë kur kishim qef me bëndi qka, për mu ka qenë kryesor tashme indjeri ish luftetari ushtëris limtarët Kosovës, Mirush Doka, Kurbi.
me to kam qenë thuja i mishrum. Mirush Doka nga Cerovik i Klinës, Ramadan Berisha i Kërnicës, Istrek Qupeva i Klinës, po ka qenë edhe Ismet Doqi i Kërnicës. Dhe me thonë, ata tre ma shumë rishin bashkë, po ka njëherë mund të rëgëshin edhe ma frëshin. Ata tre kanë qenë sikur kom të shkomit. Edhe tash, në linë të urejt, në urejtin e kishim, suja, ka shkëshim për armikun. Po, Klina si Klinë, thash, ka qenë multietnike. Edhe rrjedhën gjonës, rrjedhën, ka njëherë u bëshin demonstrat, apo ju aq masive. Unë më nëshim me afru aktivist, i theshim bashkë në vlazër, dilshim të sala sportet dikun, disa matutje që asë nuk kishim qef adin, të tilët më në bashku se, se ke dhe na jem për qata, po ti nuk është për qata hajde qitu, se jo pri distance. Ma ne pak, thëja që isha i izbehur në atë punë. Në vitin 83 kom shku ushtarë, në rëmotën i Jugoslave, kom qenë me shërbim në Benkovac. Sa kom shku aty në rëmotë Jugoslave, krynimu i dite në ka thirë kapiteni sigurimit me emrin Cupaq. Në ka morë në pytje, pri osë dëndzhe, mund mërë kënë pytje këshur kënë fletore. Kanë posë dosin, më shërbim se ata. Edhe tash, aj po më thetë, po me epë një variantë. Tha, i merë tha, për fund. Po me të do ka së ledhatus, sa, me thonë, jëmë vanu që nuk këmë ardhë me taku këtë përsen. Tha, i merë tha, a ki qef me shku në shpi? A, me një herë pak ma përë mene që këmë lëshën, po ku me ditë që farë kusht i lipë, më mëra pa. Tha, shë tërgëj unë, kapetanë. Tha, mëse që të në harrej, tha, kur dush, tha, eja këtu. E që aja, kur dush, mu nuk më knaqke. Edhe e lem atë punë pezull që kur dush, thashun e vi, dëtë vi, thashun e. Tha veç me, ka pak këshyrë, tha ti që ka pëndurë, thash po, pa tjetër. Kur vishin letrat e mija, vishin të hopora. Po, fati, sëtë nesër, a i për të këtë që përshka jo, unë për të shatë që pëmë thirë. Edhe mi thonë që të deshtë me orë kesh, isha. Edhe ashtu që edhe në momenti u lërgovan nga i venë ku isha të shërby. Ma ne, ku isha për komanda atje, nuk më kanë ngutë. Së më ka bezdis kush, ma ne i këmë shku në Ferizaj, edhe atje kanë qenë protesta, demonstrata masive, si në Ferizaj, shkollën e lartë. Shkollën e lartë, po. Teknike. A teknikë kërë, po. Kam qenë për student, ish profesorit, të një më ish për ndjekur politikisht, Suleiman Bytyqi. Për cilin këm pasë shumë simpati, më ndej kemi qenë bashkë me studentën Lumnie Marina. Po për ato nuk e kom ditë që dhe dvije dita që takohme i prapë në shtëpinë time. Po pak ma nëryshe. Po ka qenë aktivistën. Rjallën si rjallën gjarat, prej vitit 85-6, demonstrata, protesta, edhe erdhëm të vitin 90. Serbia, me një nëronë kështë qef pak me u demokratizu. Me lëshupe, i lirojt Burgosënit politik. Aty për aty u formu lidhja demokratike. Që ata i liroj, që ta vetë për i lejen, aty është diçka që e pakëndshme. Është diçka e pakëndshme. Në vitin 91, edhe këta që u lirun nga Burgu, nuk najte në durë kryqë. Naturisht. Të i porrjedhat që ta që u formun parti, pak kohajrë për tyne. Edhe pak ata ka njës aktivitetin e tyne, pak sa në mënyrë kinë se legale për ledeken, për ma shumë i bëjshin shërë nga ilegaliteti. Edhe ditë pas ditë, në vitin 91, dikun shtatorë, kanë nërë disa nga krerë televizijës populore të Kosovës. Për ne ishë Azemsylla ishë gjithë qka. Ato e njëshim. Azemi edhe ka punu në këto në dhe ka posë aktivitetin. Unë Azemi në kom njoftë. Edhe kisha ndëgju për ta, po tash nuk më isha mi të rëgu gjithë kujtë kushë Azemi. Se dikush e njëke, po zdeke me njoftë. Dikush që se njëke, nështë ta mi të rëgu, kishë frikë.
Edhe vjen Azemi dhe kërkon pej prindit objektin tonë. Se të kemë nevoj për me majtë një mlidhe. Prindi pyetë tash ta a është se pa kosti disyshte. Dhe ta marrim. Po, thot. Edhe erë u vendos. Kanar e më rëzgjemoj li ka ardhë prej ilegalitetit. Do me thonë, e ka lën luksin në Zvicër. Po, ka hynë një kohë. Ka hynë këtu në Kosovë në ilegalitet. Nuk e ka ndërpreve për në tarinë. Me shumë të tjerë. Kanar, nëse zgabej, ka nejtë një njo këtu të na. Me datën tre, kanar delegat tjerë. Ajo veç u vendosë. Edhe tash presër, për në the të uka, vlaj madhë, tha, i merë, thasha, tha vinë dë shokë, tha qishtu, thasha, një mirë se vinë. Kanë orë, kanë prunë, diska ushqimet vetat, me dhe vetura. Kanë prunë, kemë posë një dhëmë dveçantë. Po, organizimi ka qenë aqë i mirë, sa në kosë së të lirë, është shumë vështirë me bëhatë organizim, me prunë delegatë. Ka posë përkushtim, po, përkushtim, ka posë vëmendje ma të përkushtim ma shumë. Edhe me plëtë dëshirë, me sakrificë po kanë arritë, se kanë ndëmorë punën përsi për me zemërë. Kanë prunë, jenë konë une dy vetura i kompo. Vishin, viken jona prej shati dëbërdëll, ku i merke ata delegatë nuk e di. Viken jona, prej shqitorë, e ilëshëke që aty, 3-4, vike tjetra prej Cerovikit, prej Qabizit, ilëshëke që aty, edhe vishin. Në kohën e trenit, në ora 4 dikun, ka nërë një 3 delegat. Në mesin e ty në Aliu në kom njoft, si ish i burgosër politik. Edhe jenë gjithë, kush kanë qenë ata dy tjertë, nuk e di, asësat. Për qenë Aliu Shqiole? Aliloqin. Aliloqin. Ka qenë veti trejti. Edhe njoni për i tyne për më thërë tha se rruga që vinte në këmsore, ka vishin ata, s'kish ku qenë vishin drejt në dyrë tonat. Tha, edhe u ka mboni me dje, tha vinë dë shokë, tha shani mirë se vinë. Erdhën ata, tha ne jem shokë të zemësyllis, tha shmirë se vinë. Kanë fillu delegat me ardhe. Unë kam qenë mrena. Kur, pa aqë njërë, shumë të organizumë me vishin. Edhe që kam kalon për shtypje, aja përshëndetje atyne si ishte burgosërit politik. Edhe dinë kështu... Edhe tash ka nërë, ka fillu më vedhja, po më thetë njoni për i aktivizve, delegatëve, nuk e di cili më ka thonë, fa bënë me në liru. Para si me dalë, ka hi kolegja Cimerja që ishin bashkë në studime, Lumnia Azemi atëherë. Ta në dikur më vënë deputete, e lumë një mërë. Edhe tash, tha po ti, tash unë jem në shpitamin, po ti, tha unë jem delegatë, thash anë i mirë se ka ardhë. Në ta kanë kërku medaljone. Këm dalë, këm borojën, se në atë kohë përësër më të harroj, në atë kohë kemi borojë të fshatit. Se vishin policia serbe e në antën në të bërgjën, e tash, atë natë, se u ka qenë si përgjezë për fshatin. Edhe qitër kush ka qenë në rojë, atë natë mund ka qitë, e ka bo ndryshimin e ororit. Po, naturisht përshko që sigurim atë. E qysh tha edhe, qysh ka thonë edhe vlau, disa ditë ma por, patë vdek një fqinë këtu. Po, na shkëshim rishim atjen të pone, asyt vëmëndin e kishim konë, se kishim shpinë tonë si në plandorës. Qka pëndohë? Ndy qka me konë, na u dashke me ardhë vrapë. A këtu veç, delegatëve që vazhdeshin, këm dalë jashtë, këm nejtë, këm borojë atë natë, deri paramëngjesit, dikur paramëngjesit ka kalu një kalimtarë, se këtu trenin shkojke për Prizrenë herët, ka kalu një kalimtarë, e këm një gjatë këllitjes, kështu që po afruat, edhe dritarët kanë qenë të mbuluni me ato... Me roleta. Roleta. Po thash mësë po vrenë diqka, edhe jumë hi vishë dindirë, thash a bënë me ndërprej 5 minuta. Thash ditë kalen... O, treni, mu ditë për apërshishtë... Treni, kalimtarë, thash ditë kalen... Thapu, e ka ndërprej... Ma ne, me një herë... Sa po ka kaluaj, thash mëni me vazhdu.
e kanë vazhdu, edhe të nesër mën, gjithë qka ka shku në regullë, si pas planit. Jënë shpënda qysh ma mirë. Edhe ata të knaqen me neve, po edhe na prej tyne. Edhe të zata, edhe në një njërë, sa këshin rreziku ata, edhe na këshin rreziku. Mirë po, prapë me thonë, rreziku jo në ishë pak më i madhë. Se të na kanë qenë një qysh me thonë, një tradite pestë ka qenë. Tradhtia gjithmonë na ka njekë mrapa. Po, ka pas raste. Ka pas raste. E tashti diçka më ndodh. Qysh me shli ato që na nuk e kem tradhtu. Po, po kishë me shne për gjithmonë, dhe kishë me... Rjellën se rjellën gjarat. Dy vite me vonesë. Pushteti serb i ranë gjurëmë. Fillu në arrestimet. Kanë rrjedhë informatet, po, dhe kanë fillu atë të një... Fushota, fillaj fushota në arrestimet delegatëve. Edhe ka qenë aja radio nga Zagrepi. Po, radio Zagrepi, Shqipi, për një emisioni ka po dhe po, sa i kemë dëgjullohme, që është edhe prindje dhe vlau, Jakubi ka qenë atë me vlau në vetë këtu, me avdyllin. Po. I kemi në dëgjullohme, kur kanë bu më shkep, tha rrugës për në Prishtinë u arrestua aktivisti Ali Lajçi. Ato e kemi ndëgju. Edhe po tha vllau, tha shumë shpejt tha jemi në rrallë. Edhe me vërtet çfarë do ulë. Aty ishte arrestu çka unë e di, me sa unë e di, po më duket më i pari është arrestu Baca Ahmet Haxhiu. Që unë nuk e kom njoft, ndjes post. Mandej, dhe më thonë nga unë e Prishtinës, po është arrestu Bejajdin Allaqi. Kënej Kapeja është arrestu Ali Lajçi edhe Fisnik Cukaj. A i ka qenë, Fisniku kështë qenë kryetari Unionit Studentëve. Në të kohë. Edhe tash, policia serbe të ardhë me verifiku vendin se kush qysh Bejdinin duhet me hek dyshimin që Bejdinin e ka dhonë dikon. Ato duhet me hek dyshimin. Bejdinin e ka dhonë dikosh. E tash, shkojnë më vënë të Bejdinin. Kush qysh? Edhe kanë ardhë policia serbe të verifiku venin. I kanë sjellë Burgosrit. E këshin pas sjellë edhe Aleun. Po, jënë të njëtë në ditë, jënë të njëtë në veturë, po të nesërmen mund... edhe Fisnikun. Kur këm kalu, unë me shku të një arë, isha të punu në diska, kur këm kalu rrugës, këm shku të arë, a i vlave veç i shkon të i për cilë, se kështë të u në diska. Unë e të punu në diska të arë, kur ka arë, e kem pos një lesë kështu në mes të arës. Edhe unë e të punu aty të lisi, kur ka arë vlave, ka dalë kënej, u ka kënej, unë isha kënej. Edhe po më thetë u ka tha, i merë tha shanë. Qërë tha, kur të flasë une, tha ti mëse që kujtë tha me njëherë me këshyrë. Tha shpo, tha prapa meje në rrugë për qabis, tha jenë është një veturë bardhë. Tha e parkune, tha të pylli aty, të ora. Tha shpo, që ata tha jenë sigurim shtetënorë. Tha, diçka kanë në hotë, tha, për atë mledhen që jo mojtë na. Tha, po, bërë aki, tha, në arrestojnë, tha. Mundo, tha, që jo, mundo, që po. Tha, bile mu, tha, kanë me morë, adin. Tha, po, mundo, tha, që edhe ty të morën. Tha, shani dhe morën, morën. Tha, shna, bashkaresht e kemë pranu, ato, me vullet. Tha, shjo në njërë dhe të rushme. Tha, po, tha, më zgabat, tha, me pranu. Tha, shjo, nëse tërturojnë, tha, në atë mos që nuk mundësh me... Me bajt, me përbalu tërturën, qka të thujnë, thuj uka. Tha shë në rego. Qysh kanë thonë baba edhe vlau e tani, vlau u largue pa të fotin atë natë e tërheken, para me gjithit kanë orë në kanë rrëthu, në kanë rrëthu kritë fëshotin. I ka po dikush për sër, i ka po dikush ka kanë orë për i rigjeves, që i thujnë na, i lëshu të putë. Kër kanë orë paralelë, me shpinë tunë, veturat, jenë nëllë kanë pushu. Edhe, kanë pushu. Edhe sa që thujnë, jenë nëllë,
edhe vishka ata i kanë pasur ato dylbije koti. Dikur thotë se i kanë vret edhe më herët i kanë pruar ata vëzhgus që e kanë rrëfu fshatin. Ma larg. Po. Bëjnë ato tre rrëfë ashtu është tak. Ma në distancë, që mës me mujt me i kërkosh. Po. Se në shën jester ka qenë uka. Sa ta mund kanë pasur ngrosht. Po nuk kam qenë shën jester aty në. Unë kam qenë viktim, po jo shën jester. Edhe tash, një kushërin djesë pasë që ka vdek, i kishë po para mëngjesit. Kur jënë nisë, thëtë aqë shumë, me aqë startë, kanë vazhdu që, këmë thonë, kanë medalë, jo të binorët, po edhe për të binorëve, në të porëze. Edhe kanë orë, në kanë arrestu. Unë edhe baba kemi qenë këto ratë, tanin, kanë bërtit që a ki orë, me a ne, këne, bre, babën e kanë morë, kanë qu edhe më staroj, udhëheqësi i grupës ka qenë Banjoci, emnin që kom ditë kur. Bashkë me te, bashkë me atë grupë ka qenë edhe një Shqipë falës mjerisht. Po, ka pas në të kuendë. Beqir Goshi i Kijevës. Edhe ju ka drejtu babës, njëherë Banjoci, ta një Beqiri. I thetë babës, thetë aty në borë. Thetë që shë ki jam, një tha sa drejtë. Tha, kurë mbaj, tha, në mbledhet e ti, baba tha, kurë. Mbledhet qështu, tha, levizit popullorit, baba tha, kurë. Tha, unë për dveti, kurë, baba tha, kurë. Lidhjes demokratike, tha, po, jenë mbaj, tha, si gjithkonë. Edhe tash, për thet, Beqir Goshi, tha, sa drejt, tha, shumë kesh i ki punë. Tha, kurë ma mirë si këm posë, baba ja këthenë. A din, do me thonë që jasë një për juve. O, naturisht. Po. Ma ne, kanë arrestu e, më kanë pytë për një kushënë aty, që e këshin po me një orë, ma i umerke ka pak qashtu. Edhe, po më pysin mu, tha, ka fëqini orme, tha, shtetë së pëthua, ka bukë me hongër, po, tha, bukë s'ka, tha, po orme në ka, që ta shtë akimim. Ka he kanë pru të pushtë, kushërinin, Beqir Goshi i ka silë shkel ma borkit. Beqiri me tregu që është, aq i zelëshëm, aq i besushëm dhe i pushtetit serbë. Dhe me thonë, edhe aj, sot me leju, 20 mas lufte, me leju, edhe aj thetë edhe unë jem shqiptarë. Me leju. Dhe, na kanë morë rrugës, edhe aty jemi, tash unë e disha për afërsisht, ka kashku u ka. Apo shkojmë, kur kanë thonë, apo shkojmë këne e këne, nëse shkojmë për kje, në cërëvi këne, në thesha, ta kohëmi rrugës kënë me ta. Kërimi, po e që ashtu dulë, shkum për qabit sërëvi kjevë. Rrugës për qabit sërëvi kjevë e kënë taku një qytetarë lojalë. Mësja përmene jam, një nëse më vjekesh për i farëfisit tina. Da të rështu është e mjenë vjekë kërëfisit. Po, e për hirtë vlaznin tina. Edhe e kënë taku një qytetarë lojalë të sërëvisë. Tash, unë e isha lijevë dorë për dorë me djallë të ozjes në djesë postë, tash me indjera. Isha lidhë në dorën e djathë. E aji e kishë dorën e majtë, djallë e ozjes. Edhe njëri u të bashkë vëzitke, tjetëri ishë në djathë. Kur kemi shku, të aji qytetarë i lojalë, që u takum rrugës, a ishë në komë të ardhë me dalë të treni, veç ku e kanalëve të urën. Njëherë foli Beqiri me ta, tani foli edhe, folen edhe këta. Edhe aty tash, a i mund provokoj u të boshë i sërbë. Po fleks me ta, vërë. Edhe në këshyri pak si veç një tru, jo shumë në këshyri neve. Edhe unë me bo që s'po një heqë për ta. Se s'kishë mu, aja përfundaj friga. Tha, kër ju me njësë, po më thetë një unë për ju të bashëve, Milošević Draganë. Tha, filoni për qytetarin lejen. Tha, po shte në qovek. Qytetarin ndërshëm. Edhe ta shunin për jakëthej në gjuhën e tina. Tha, deri kur, kërkej folje nga ju edhe nga publikit. Tha, në znam, tha, dëkve që da bote takave. Edhe i madrejli mu më njëherë. Tha, e, tha, të që më vide të kjo, u pjesë ka didë mu. Shkum si shkum pëjë. Ata të kjeve se unë alën në kjeve, Beqiri me atat vetë.
edhe shkum kjo, vazhdo më rrugën. Babën e kanë dërgun tjetër zyre, mund tjetër, djallin e agjes tjetër zyre. Jo, tre vetisht. Tre vetishim. Një kushrinje ka që, ato që e munë në armen, ato përkline kanë ndërgua. Kur kemi shku në pej, që shtash, në kanë ndërgu në për zyre të veçanta. Prindin e kanë ndërgu dikun ka fundi i koridorit. Mu ka mesi, por përsër është shumë interesant. Djali i agjes ka qenë vetëm koridorin në ndojke. Djali i agjes në tjetër zyre. Gjatë morjes në pytje, dera ish hapur. Ata u enshin, biseden me mua ka nis një vidiq, u qujke, u të bashkë. Me më pytë, kush jam, prej ka jam, ata i theshin general, biografin ma shkurt. Tha, si që ushtë, kështu, jadha është deklarata në krejtë. Baba, ka ka për i ardhin, nona, thash, shru i filon rani. Nona, thash e Gjurgjevikit madhe. Tha, a ka vlazen, a profesor, aty mu kanë dyrt, veç fillon të mu bion. Në të ishte. Me shkru, dvlajnë e nonës, e disha që me një herëthet që e baza për terrorist. Se doja jetoj ke në 10 post, në durs. Me shkru një kushërit nonës që ishë në pej, me kalu pak ma letë të ta, se isha shkoj në arrestuin, edhe ato ku me ditë që ka gjojnë aty se një djali dojës nuk rike bashkë, ndurë kryqe dhe aj, ka qenë aktivist, edhe thash shkruj, thash Gani Berisha, thash ku jetën, thash sukth, thash dhe tu, thash durës, drasë, Albania, thash popo, Albania, Albania, edhe unë kretë me tënë qëtë, se s'kesh mu ku shkon lidhë për radiatorit, deklaratat, edhe po thash tha, eto, tha, terroristiska gnezda, tha, qërë dhe terroriste. Ta mund, bëz, tha, qështë kemi trokit, tha, në ka dollë, qështë kemi ndu. I kemë dhonë, i kemë dhonë deklarë, po, tha, a ke qenë në herë, tha, shi jo kurë. A une, me nënë shtatori i mi arrestu, ditë e ajte. Me një qërëshuar ka qenë ditë bajromit e në. Këm ardhë prej Shqipërije, se në maj, me 9 maj këm shku në Shqipëri, me 1 qeshorë këm ardhë knina. Edhe me 9 shtatorë i më arrestu. Ka këm ardhë me 1 qeshorë, prej Fushkosove me tren për pej, rrugën e kisha pasbun me shefin e sigurimit sërbë në tren. Që manë ne, vike të më kujtu, kush është të kështë. Edhe për më thëtë, ajtë tani vetë më qëllëke pak rrugë. Tha, edhe për më thëtë, ajtë u të boshi, tha, a kësin, tha, në herë në Shqipëri, tha, shkurë. Tha, në kush pëjpër familje, tha, po. Tha, kush, tha, veqë unë me dy motra, së kam qëllë, tha, se baba, nona, dy vlaznit, po. Tha, kur, tha, ata. Tha, baba, nona, kanë qenë 71-shën, a 70, a 71, nuk e di. Tha, vlajë vogël, ka qenë, a 6, jo, a 6 mujë, nuk e di. Nuk e di, tha, po. Thash e u ka konë në vitin 90. Thash që shokon, thash përmes agencionit, thash atëherë përmes sigurimit, thash për që ju dhosh i le e vetë, thash me shku. Thash po, thash ti si konkur, thash jo. Po, kur ma kanë morë pasaportën, ata ma konfiskun. E kanë morë, ko kanë që nuk e di. Thash aty në bisede si për unë nuk pranova që kam qenë Shqipëri. Se njënë në rrugë për të bonë njërë ilegale, thuja, në për Macedoni, po ishte ndrimi i doganjere edhe kem dojnë zonë neutrale. Edhe kem kalu shpet, ashtu që pëtova pa morë vullë. Ka hem kësy, e kom morë vullën. E kom lypat vullë, mëse kom morë. E kom lypat vullë me synë, po s'kom mujtë me gjithë. Aja nuk kështë qenë vullë me ngjyrë. Po vullë e shtypër. Edhe, ditë mas ditësh, tani po më thëtë, murë në pytja i vidi që e vishin tjere, tjere, sa që aqë njërë të kulturune, nesën ka dole, sa qërë ka qenë një mbledhe të ju, sa shë, ja, s'ka pasë, sa shë. Bre, ata po, une, jo, ata po, une, jo.
filluan pak torturat me një diagnozë vogël. Po, i merë thanatime dhe ndryshe. Thana ja qëmë fitilin. Thash, ja, me ja qëmë fitilin një mëni, me bo qëka dëni, thash, po, për që ta thash, këtë mëneni. Bre, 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 30. Po, a i vidi që ma pak më ka tërturu. Jovica Minic dhe Milošević Dragan, ata dy kanë këshyrë me... Po, po. Pa kërshyrë, në kërështë. Po, si kur shumë të tjerë. Edhe tash, erdhe dita e katërt. Po, gjatë besedes, unë kur mërshin pytje, ata dilshin jashtë. Dera ish hapur, dera zyrës. Edhe tjetra dera. Djali hoqës në djesë post, ish në tjetër zyrën. Edhe unë, kërësish kërkush, ja bëjsh kështu, atina me gishtë, si mësë, kur gjësë këm pranu. Kur hishin mrena, unë i levit shagishtat. Edhe ashtu ndodhe. Ka bëva kima, ka lënë shkorpionin mi tavolinë. Pa i kishtë qenë pa municion. Pa natërështë. Ma kanë lënë revolin pa gjilponën. Të në të bërë të provokimit. Pse, haqë që fërë, dike pe tjetër zyre e thirke me telefon. Thirke pse s'pë lajmruhësh. Ku më u lajmru, mërë unë asim zyrtare dhe dorën lirë, ku më u lajmru? E thirke, për shkatë kem ty. E me një njërë ma shkurt, u më nënë, besa edhe njërë si ofertë. Hajde, thirke, përja bënë tash në gjuhën e tyne, përja bënë njërë një tjetër, të në dida sara gjuhi. A i tjetëri a bunin, tha buda lojetme, tha po kësot ka të jetë ato që ti e din, 100%, tha po ta ka bashkëpunar me ty. Edhe për erdi dita 4, diagnozë, ditën e 9, 10, 19, 3 ditë në sigurim 9. Keni kalu vetë në të tërtura. Po, naturisht, po, ka qenë finalja. Pa humër papi, e harrova, që kam lërshin, se kja dëbim dishka me humër. Jo, se shë asë du, së që mund. Atë bimë dishka me pi. So që ja bëshë njerë i tjetër dhe ke jo, se ko frikë se mësë pehelmoj me dishka. A gjatë tërtura, kërsnime, shore, fyre, këto, ato jenë kom, këto. Dhe ke kemet lidhë për kere, me të nëjë zhagë në për qashri, qëka kemet bomë, me të po qytetartë. Dhe ke se ti din, për s'pë dëmi të regu. Ato, kur kanë qenë delegatë këto, të mësë harraj. Një pioni, tash zvoni ka qenë edhe deputet, a i ka prun Bislim Zogi, a i ka prun delegat këtu, ka bërt. Kemi dalë, kemi shku atë natë, me nënë shtator, kemi shku me Azem Sylën, me Bislimin, edhe tash më indjeri nëse zgabaj Gani Syla. Po, Gani është indjeri. Kemi shku dhe në kjel, me Ganin kemi morë diqka, asët nuk e diqka këm pas në paketë. Një farë pëdrumit vogël, një farë skute, nuk di, më të tje. Edhe ishte ajo, dita kortet rjevën, në 3 ditë në mbrëmje më kanë shu poshtë, në burgë. Të 4 ditë më kanë ndërgu prapë në altë. Më kanë ndërgu 2 gardianë për kreshë. Zvorë të më të rejëzi. Përësërë, qehrën matë mirë, thuja e këm pasë une, edhe pëse i lodhën nga të tura, matë mirë e këm pasë qehrën une, se ata dy gardian që më kanë dërgu. Ka punu në gardian, po e ka ditë ku pëmë qënë. Konë për dërgën vëllavën e vetë. Prapë më kanë dërgë, më lëshu poshë ditën e 4. Prapë ditën e 5. Ditën e 5 ka orë një, e që ishin beqë, nuk e di, asë folke shqipë, asë sërbisht, asë heqë, a i ka këshyrë, me nëzirë cungën vëqë me takmak. Tërturat kanë qenë ashtu, asisaj, që me morë me menë së mënë. Ditën e 5, në mbrëmje, poshtë në ka pritë mjeku Argim Gojoni. Aty ka qenë teknik mjekësis, teknik medicional, të qujmë, Bujar Agusholi. Për gardianët, nuk muj me o këthuj kur shërbimin. E, kur më kanë dërgu aty, ditën e 5, gardianët e kanë hekat, qysh i thujmë na, në vlakin e sëngjerit. E kanë fut në kont, në uj,
edhe më kanë veshë në tropë. Nën të jëmë arrestu 10-11 në sigurim nëltë. 12 prap nëltë më kanë dërgu. 13 prap nëltë. Me të kafe metin, dite e ete ka qenë, kër më kanë arrestu e ete prap të shtu në dile, tonën me të kafe metin më kanë dërgu të gjykoci, një serbë, një slavë kjo konë. Nuk, serbë po nuk ka po sjellit të këshia. Më kanë dërgu, se kja po mund me hecë, kështu. Aty para gjykocit. Me të 15 ka nërë në vizit o gjanë 10 post, bashkë me nënën time. As kur gjë së më kujtohet nga ja vizit. As kur gjë, heq. As nuk e di që këm dalë në vizit. Për leodhës, për sfilicjes, për tortura. Kur më kanë dërgu, dhe më thonë, ditën e 5, ka qenë një i burgosur, nuk e di për çka, qëfar vepre, i Dubovikut, një djaliri Daute që ishin, a im ka ushqy si kur zogin e pulës. Tullin e bukës e jo kurën, po tullin e ulken në gotë edhe ma japke, për srati. Asë në të gjendje më kanë bo. E tash, erdi dita 5, do me thonë, dullim deri të vizita. Nuk më kujtohet asë kur zgjo, heq. 15 vizita ka qenë. Deri dikun ka një të turi. Se me të 15 me të parin, dyhen mujt ka qenë në vizita. O, dyhen. Deri me të parin, mos kanë pas drejt. Dikun ka 27-8, ka ardhë një komision për vlerësimin e trajtimit burgosërve politikë. Nëse zgaboj prej Beogradit. Une, kërë këm pas vesh robat këtu, i këm morë me majic, me këmish, edhe një gjemperë, edhe vinjokin. Po, gjatë tërtura, majicën edhe këmishën i këm gju, se kanë qenë, qysh kanë qenë ma. E tash, kur kanë arë ata të komisionit, gardjen të umunëshin, rrishin gati në takotin e ty në shumë. Shumë kanë e gati. Kanë qenë me emër, po përshka që të sigurit ty në unë nuk mund t'i përbërë. Edhe, po më thëtë njën i tha, duhet tha me dorë me shëtitë, se në smusha me levizë. Duhet tha, se hajri këtu tha veç mbyllë. Më ka morë për krahë, më kanë qitë jashtë në shëtitore, kom, që aty ja kom njës pak. Kur kanë artë njësit ata komisioni për vlerësimin e tretimit burgosëve, kur më ka po një uni, une me vesh gjemperin në grethke. Me vesh jakme, mu kap kese najlon. Edhe, qashtu e këm vesh, tha, pse tha kjo kështu, tha, ja, ka kalu, tha, në përsegurim shtetënor. Dhe me thonë, a e di ke qka? Edhe, kom se tha, ja kem njoftu familjen. Dhe me thonë, prit 15-tit, dhe i ka 27-tit, une nuk muj me mojt men as një sen, as kur gjë heq. Të më sfin hak, njonit, një, ju që po du me livdu, se tash për një pite, për një laknur me idhëm 100 pite. Po, gjatë morjes në pytje, profesor, një punëtori sigurimit pak, se i kanë qenë një 3-4 shqiptarë, a jo që e dojke i merin, se s'ka ditë kusha i meri, po me një mënyrë ma majke onën. Gjatë morjes në pytje, më pytëshin, se tash për më dojtë me kalu hera tjehën në tim. Gjatë morjes në pytje, po më sëta, a e një tha filonin, a e një këto, a e një ato, tha shju. Kur mi kanë qitë fotografit, tha për një na jo, tha shju. I ka zbulu anët, tha shpo. Se në veti për shkollë, tha shqishtu. Që ka që kom shkollë? Me thonë që jem krejt i pa shkollë spike ujë. Tha shpo, që tojnë një? Tha kone një, tha shaljot. Tha qyshe një? Tha shvesh në ekran televizit, si u dhe si demonstrata. Edhe tash për e bërë, ja, tha kjeso kur gjo. Tha qyshe një, tha shpërme, përmes medjave, ekranit, televizit, këtë tha së kur gjo, këtë tha konë shpitonën, tha shia. Kur këtë e une së konë? Bre, aj, po, une jo, tha shë, asë kemë përsen për bashkë që nga lidhë. Po, më tha, edhe ta shë ata përja bojnë një tjetët me synë që, tha, si quhë, ta i, njënë për më bënë, tha, hidajetin a një, tha shë, po, qyshe një, tha shë, po, në katonë e këmë,
Sa të një da jetë. Sa që kemë një dytë që ty. Sa jemër ato të atjehit për me thonë une për lepnitë. Sa që për qësë, për qëfar për qëve më tha. Atje, atje, te gjelori. Sa që atë thash që nuk kemë kërkon për të arlotin. Nërla, sa që kemë edhe miste vlau, sa që edhe motrën. Aty ka reagu një shqiptarë. E ka përdojrë atë shkasin teme, asin që me reagu shpejt, që nëse, vëz nëse dënë vetë me reagu viktim. Tha, se cili ishte Azemi, tjertë jo, tjertë nuk i përmenshin. Azemi ishte gjithë qka për ta, Azem Sylla. Tha, Azem Sylla në njerë, tha shumë atë thash që nuk kemë kërkon në Gjilanë. Tha, nuk është i Gjilanë, tha për ma kënej. Tha shumë, në të thejshë a unë e s'kem kërkon në Komërana asë në gjatë dishku, ku pëtit i prekarët. E tash rrëdhen si rrëdhen gjarët, edhe pasoshën e pranën. Ku për thë tha, aaa, tha, po, e gjetën hullën në Shqipëris. Tha, që ka the, konë the, konë Shqipëri, tha shdojnë, a e konë e jërë, tha, ju. Tha, bo. Pse për rrëmë e kështu, qërë vula, tha, qërë, kur koma jam në Austrisë o konë. Tha ta në Albanithi, tha, s'përthojnë në Albania, s'Shqipnin, tha, në Austritë, në Shqipëri, tha, aje konë. Tha shpome, baba ishtë në fund koridurit, edhe unë tash bërtit shatë mave, për me një dritore të ishin qilë, hopër, në krahë. Tha shtë tonën i më shku, tonën i më këthy. Tha, sa ke nërë, tha, zdim, ma keni hu vedin, tha, ku pedin, tha, kur i shku, kur i këthy. Ja ka të bo një unitetë, tha, billi dritore, se përdo mi bo fjallët me pleokin. Me kanë diktuar që i përë së një arë klesë. Aty ka reagu prapë qaj. Po punëtor të gardiant. Kam shumë fjallë. Ata ka në detyrë tjetër të ke funë. Kam sakrifikë. E ta është i rjedhen gjarat si rjedhen. Une i kalum disa ditë në vetë mi. Kanë qenë gardiant se në koridorë kur ka arë një gardian, ndrimi notës, në ora 10, se Aliu me to kishin ma shumë bisedë. Edhe po më thët ajë tekniki, tha, ku i keni shpijat, ajë tekniki medicinal, tha, keni shpin mi shqitore, mi shkolla ku unë, tha shpo, ka bo, ha, kështë si, e pat puna jo. Tha, veç që nërëni edhe pak. Na ta, përse, kur ka bo medalën, mas dhejtëve, edhe ndrimi notës, ja ka bo, për mdu këtë Aliot, se ka full diqka me ta. Zahari, për mdu këtë që i ka thonë që, kur të thomu në qëtësi, ju njësënja dhe, bëni lafët njësë si ju mori ljumi. Në bisedë është, kur ka bërtita qëtësi, që atëherë ja kemi njësë të bo biseda. Edhe pse nuk e shishim një një tjetërin. Mërët në mes, pësët një burgosë që tha, tjetëshi ka qenë edhe Rostenteta, isho e prori i armotës i Kosovë, ka qenë i burgosën aty. Pësët një unë, se ka qenë Ibrahimu Khojgjaj, i Deqanit, kryshef i mbrojtjes, Mehmet Bojku edhe Rostenteta, këta tre ka qenë bashkë. Pësët një unë ndërta, fa, tërëshi edhe një mëdhetëshi, tha së për në lejmërohën. Unë isha një mëdhetë për indinë tëtë. Se kur thirke ajo tëtë, ajo u lejmërë ke rëstën tëta. Thash, urna, tha tërëshi edhe një mëdhetëshi, tha së për në lejmërohën. Thash, o, Bobe Djalim. Bobe Djalë, po. Tha, që shë ki jamnin, thash, i më prezentu, thash, i mërë shuallë ajo i mjerit. Ka reagu Aliu. Me njëherë, tha i mërë, thash, urna. Tha, unë e ti sa kem veprën e njojtë. Tha, po nuk njihmi. Unë e tash nuk di isha kusho mra pa dire, a unë të në përgju kusha, di shka. Tha, qysh kem unë njoftë kurse si mi po, kur asë se di kush je. Asë kemi najtë kur bashkë. Që ka sa më duhet mu. Dhe me thonë, u heqe e njërë. Erdhen ditët si erdhen, rjedhen si rjedhen. Kur kemi bo medalë në gjykim, dhe gardion për në thujnë. E kanë hekat. Sërbin, që ishme neve, në bikqyrje. Deklaratën shkoj me dhoni pari, Aliloqi. Edha,
Edhe pashkund vërtet, ale me dhon e kanë larguar serbin tha bëni fjalë bashk. Koordinohi tha se për ndryshe ju mor lumi. E kjo ishte. Jan më tri seanca. Në tretën ditë e kanë prun dëshmitarin e kjo është citoj, citoj profesor. Kjo është me ushtru me të shkon jatë më dhaja. I kaftu prokurori, kryetari trupi gjykus, si dëshmitar, dy nga Prizreni. U të bashin Roksandi Zlatko, i njohur si Roki, edhe të burgosurin Behajdin Allaqi, ai që ka qenë delegat këtu. Po, Behajdinin dikush e ka dhënë. Edhe po i thetë kryetari trupi gjykus, citoj, prap citoj. Tha, urna, tha, ju ka dritu ati Roksandi Zlatko. Qysh kanë rrjedh gjerat? A ju të boshin nga Prizreni, pa thët. Pas një telefonate anonime, as ka përmen emër, as mbi emër. Pas një telefonate anonime dhe një puni intenzive, kemi arrit, tha, me kopë celulën e parë të grupit terrorist. Kjo ka qenë aja krejt. Me një shkurt ne jemi liru, pastaj kemi vazhdu, prap, jemi, shkolla e supremin e ka hek ka një vit, me kusht me u tregut më shershëm, jo me përbuz Serbin. Kaq. Mirë, më falendej shumë për bisedën. Ju lutem. E di se keni postuar edhe sa e sa tjera, po nuk ne mjafton koha më tepër. Falendej shumë, falendej edhe gjithëve për këtë bisedë të jashtëzakonshme, të veçantë, për gjitha këto vujtje që i ka përjetuar familja dhe shumë tjera që nuk kemi pas mundësi t'i shpalosim së herë. Profesor, gjithçka, ju falenderoj edhe juve për kohën që keni gjetë, por nuk jemi ne të parë që kemi nisë, e kemi vazhdu rrugën që tjetë e kanë nisë. Ju lutëm. Kjo është biseda që zhvilluam në familjen e Sadri Ukshalës të Imirit, lidhur në aktivitetin që ka zhvilluar kjo familje, sidomos në vitet 19 të shekullit e kaluar. Miru pashim në emisionet e ardhshme.